shumë lartë, si një flamur mbi vendin ton. Amen, amen, haleluja. Mjë mbrëma ulta, mjë mbrëma Klajdi, Artan, Pashaj, mjë mbrëma. Mjë mbrëma Valentina, Sigresa, Olta, Ola, mjë mbrëma. Zana, Qauslari, mjë mbrëma. Adelina, mjë mbrëma. Presa, mjë mbrëma Tina, koleci, mjë mbrëma Amen, amen Amen, ola, edhe ty e dasho Mjë mbrëma, Kristina Erë mjëra, mjë mbrëma Mi mbrëma ulta e dashur Ardiana mi mbrëma Amen Po vetëm të kjezu si ka falje Ne duham të ngrejnë jezu si në Si një flamur në bivëndin tonë Si një flamur në bikishën tonë Bikishën Jezus Krishti është zotë Amen Amen, mi mbrëma Donika Mi mbrëma Roni Po Adelina, ne do të ngrejmë Jezus Krishtin lart Amen, amen, mi mbrëma besni Amen, amen Mi mbrëma të gjithë Mi mbrëma të gjithë mirë erdhët edhe në këtë natë sonte. Mirëmbrëma Leonora, Besnik mirëmbrëma, Klajdi dhe njëherë mirëmbrëma, mirëmbrëma të dashur pafund. Zoti ju bekoj në këtë mbrëmje, Zoti të na udhë heq në frymën e tij këtë mbrëmje. Zoti qoftë me frymën e tij të shenjtë në mesin ton, sepse ku dyja tre jam ledhur në emrin e ti, në perëndia e Yn Jezus Krishti ndodhet në mesin ton. Halleluja dhe ne nuk jemi 2 apo 3. Ne jemi 56 persona këtu dhe Jezus Krishti dhe fryma e tij e shenjtë është në mesin ton. Mirëmbrëma Ilir, mirëmbrëma Elvira, uh, Kurtish Morina, mirëmbrëma Bekime, Lindita Vuka, mirëmbrëma, Zoti ju bekoj të gjithëve. Zoti bekoft këtë kohë sonte të gjithë së bashku, ë ku jemi mbledhur të gjithë së bashku, ku vërtet fryma e shenjtë do të manifestojë në mesin ton dhe dashuria e Krishtit do të jetë në mesin ton. Mi mbrëma Eni, ë mi mbrëma Sara Hoti, bukuroshja. Mi mbrëma i dashur. Intrit mirë mbrëma vla, zotit bekoj fort për zemrën tënde dhuruese, për zemrën tënde kajq bekuese në Krishtin Jezus. Falimderit zotit që të kam në grupin e lutjes vla, je shumë bekim. Mimoza mirë mbrëma, Valentina, mirë mbrëma, Agron Mehmeti vla, mirë mbrëma, Fatose Preni mirë mbrëma, Eviola, mirë mbrëma, mirë mbrëma pra dhe njërë të gjithë dhe. Zoti t'ju bekoj ju, familje tuaj, a fëmijë tuaj, punën tuaj dhe gjithë shka dhe kudoj që ju ndodheni. Uh, Jezus i sot mirë mbrëma, Valbona Kodra mirë mbrëma, edhe në këtë mbrëmje sonte, ne do të vazhdojmë dhe do të vazhdojmë, do të kërkojmë dhe do të ngrejmë lartë emrin e Zotit tonë, e lavdin e Zotit tonë, e nkelejda mirë mbrëma, mirë mbrëma, zoje mirë mbrëma. Pra, ne do të ngrejmë lartë, emrin e Jezus Krishtit Zotë. Ne do të ngrejmë lartë, granit, mirë mbrëma, lavdin e përëndis ton të gjallë, të cilin e shojmë të gjallë, zdo ditë në jetë tona. Shojmë një Zotë kaq frytë dënës, shojmë një Zotë kaq shirë plotë, kaq të më shirëshëm, i cili vje në jetën tonë në një mënyrë, në një mënyrë të mrekullueshme, dhe fryma e shenë, manifestonë në ne, manifestonë në familje tona, në i mënyrë perfekte, mirë mbroma ana, mirë mbroma motër e dashur, zotë të bekoj fort, dhe fryma e shend, e cila vjen, vjen kaq fort, kaq fuqishëm në familje tona, edhe vërtet, vërtet, Zoti vepron në një mënyrë të mrekullueshme. Sa herë që ne kërkojmë lutje tek Perëndia ynë, tek Ati ynë, ai është gjithmonë aty. Ai është gjithmonë gjithmon për për të plotësuar Uh, ato pjesëzat e zemrës ton të cilat janë të coptuara, për t'i plotësuar dhe për t'i bërë të plota në krishtin, a i vjen dhe nga mërë ato uh, copëzat e, uh, që kanë betur në zemrën ton të mëkatit, i mërë ato copëza dhe i flak tutje, i heth tutje, i heth jashtë zemrës ton Perëndia ju në vjen ka që i mërshirëshëm, edhe të gjitha ato të copë za mëkati, që janë në zemrën tonë, a i i shkrinë, i shkrin por si dylli, sepse zemra a i përket krishtit, jetë a jonë i përket krishtit dhe jo vetës tonë. Fryma jonë i përket krishtit dhe jo jetës tonë, jo vetës tonë. Edhe zotë i unë vjenë edhe kontrolonë zemrën tonë në të gjitha cepat e sajë, që të do doloj dopsie që ka në zemrën ton, ku më kati ka mundësi të futet, përëndia ju në vjen dhe e diek me flakët e ti, e diek me flakë në mënyrë që kjo pjesës e e dobot e zemrës ton të mos e gzistoj ma. Dhe përëndia për sëri që farë bën, në përmjet lutjeve tona, Mirëmbroma Leonora, Mirëmbroma Flutura, Kristina Mirëmbroma, mi mbrëma Roni, shprej sa mund qa e dashur, Natasha, flutra qa ushi, mi, mbroma, mi mbroma të gjithve. Dhe përëndia yn, vjen dhe ndërhyn dhe ndërhyn ka që fuqishëm, dhe gjen ato dhomzat e fshehta të zemrës tonë, ku uh, ku vërtet lëndimi është i madh nga njerëzit nga njerëzit tanë që nga rëthojnë, dhe përëndia vjen dhe prek, i largon lëndimin, dhe shëron plagët e zemrës tonë. Përëndia futet për sëri aty, dhe fillon dhe kontrolon me him të si dhe me rëjnë zemrën tonë. Dhe aty ku është ligësia e zemrës tonë, përëndia vjen edhe e heq me rëjnë ligësin në zemrën tona, e shkatëron dhe e djegë, dhe a i mbjell farën e qështje që së mirë të besimit a mbjell farën e dashuris, edhe sheshon dhe largon dhe djek me rëjn ligësi në zemrën tonë. A i vjen përsëri, përsëri, aty në thellësit e zemrës ton dhe vazhdon kontrolon dhe kontrolon vazhdimisht, dhe i gjen përsëri një dhomë të herët në zemrën tonë, në cilën ndodhet krenaria, dhe përëndia të shfarëbon e merë krenarinë, e mere përsëri dhe e flakë tutje, e hedhë jashtë dhe thotë mjaftë më, ti krenari nuk nuk e ke vëndi në zemrën e bijës apo të biritim, sepse kjo është bija ime, dhe krenaria e vetme e zemrës të ti apo të saj, jam unë, lavdia ime dhe mrekulit e mija, që unë bojë në jetën e biritim apo të bijës të time. Dhe përëndia vjen sërishtë dhe vjenë përsëri, mi mbroma soni, mi mbroma dilore, mi mbroma besnik, dhe përëndia vjen për sëri, dhe futet për sëri në dhomëzën e fshet të zemrë son, është një dhomëz akoma më e fshet, më e fshet, ku aty brënda në skutën e herët asaj dhomëzë të zemrës është tradhtia. Tradhtia fizike, tradhtia shoqërore, traftia e familjes në të gjitha kontekstet. Dhe përëndia vjen dhe të shfarë bën. Edhe ato lojtë radhëtie, përëndia e merë dhe shkull dhe i thotë, trafti, ti nuk e vënd në zemrën e bijës apo birit tim, sepse kjo bi apo kjo birë është i blerë me gjakun e krishtit dhe krishti ka derdhur në kryqë gjakun e ti për të pastruar këtë tradhëti të zemrës, ndaj unë të heqë un të anithot zoti, unë të shfuqizoj nga zemra e bijës apo e birë tim të shfuqizoj sepse ti tradhëti je e larë tashmë dhe e pastruar me gjakun e krishtit, ti zemër pra Kjo të rathëti është shfuqizuar dhe është shkatëruar, ku gjaku i krishtit e kambuluar dhe është djegur, është djegur në zjarë. Edhe vërtet gjaku i Krishtit në zemrën e bijës apo të birit të ti, ka shkuar aty në atë dhomës të herët, edhe është derdhur gjaku dhe ka pastruar dhe ka pastruar me themel nëpërmjet gjakut të Krishtit. Ka pastruar zemrën tënde. Sepse Perëndia ynë një të gjdo mendim, një zemrën tënde, një të gjitha veprimet e tua, përëndia yn, i plot fuqishëm, e shikon trupin tënde, dhe zemrën tënde, si një skaner, skanon gjitha ndej trupin tënde, dhe shikon gjërat që janë së mundje në trupin tëndë, gjërat që janë më katë në trupin tëndë, gjërat që vërtet, vërtet, aj skanim që përëndia ty të bën, gjen një pik në zemër, gjen një pik në mëndje, gjen një sëmundje në mëlqi, gjen një sëmundje në stomak, gjen një sëmundje në zemër, gjen një sëmundje të këmbët, gjen një mëkat në mëndje tënde, dhe përëndia mbas gjithë këti skanimi që ka bërë, nga koka dhe rritë e këmbët, Perëndia thot stop dhe mjaft më Satan. Stop dhe mjaft më. Ky apo kjo është biri apo bia ime? Ku unë dërgova? Krishtin, birin tim, për të kryqëzuar atje në kryq, Dhe të gjitha këto, që ky biri imi ka, unë i lajme gjakun e krishtit, sepse krishtit derdi gjakun e ti dhe dergji trupin e ti në kryq për të gjitha këto gjëra të këqija që ndodhen në trupin tën, në emër të Jezus Krishtit. Po edhe sytë tu zana. Edhe sytë tu motër. Perëndia po thot tani që sëmundje e syve, ti që ndodhesh aty, unë të shfuqizoj në emër të Jezusit, sepse perëndia ka skanuar trupin tonë dhe tani po shikon me detaje dhe me detaje, po shikon fuqishë me detaje, tek trupi i gjithë se cilit, që ne jemi sonte të gjithë së bashku, në një mundje, në një frymë, në një zemër, dhe i drejtojemi ati ton që lorë, dhe themi që ja ku jam zotë, mos kanot ti tani, mos kanot mundje në time, trupin tim, zemër time dhe gjithë shka tjetër. Eja ti, tani, për para zotit, Dhe përëndia e ytë po të bën tani një skanim të plot. Pra dhe sytë e motër zanës tani po skanohen nga përëndia. Dhe dora e përëndis është aty për të hequr perden nga syri i motër zanës. E shfuqizon dhe e diek, e diek me forcën e fuqisë të ti. Dhe i krishti tani rjedhë në bisytë e saj, rjedhë në bisytë e saj. Gjaku i krishti do të pastroj shikimin e saj tani do të pastroj syt e motër zanës, sepse përëndia ynë është një zoti plot fuqishëm, një zoti cili, të gjitha pjesët e trupit, i ka dhënë të shëndetshme për ty, për mua dhe për të gjithë ne që besojmë dhe të rasim emri një Jezus, e emri një Jezus, Krishti pra është a që shkoj në kryqë për të gjithë ne edhe trupi ju në tashmë, është i fuqizuar, është i fuqizuar në krishtin ton, në përëndin ton të gjallë, sepse ne jemi bitë të tirë, jemi bitë të ti, bitë e shumë të lartit, bitë e mbretit qëllor, të cilën të koka tona, përëndia ju në ka vendosur kurorën e ti mbretërore, kurorën e shpëtimit, kurorën sh e qlirimit, Në ka vendosu në kohë kurorën e shpëtimit dhe të shërimit. Ndaj zoti ynë ka ardhur tani me themel të hetoj të gjithë dhe të skanoj të gjithë trupin tënë, nga koka dhe deri ke këmbët. Perëndia ka ardhur të skanoj dhe mendimet e tua, pikërisht mendimet e tua. Ndaj çdo mendimi të ligut që vjen tani, në mëndjen tuaj, i shkatërrojmë në emër të Jezusit, sepse Jezusi ka njësur një skanim të plot nga maja e kokos, tani, ka filluar që të këmaja e kokos, edhe të gjitha ta, motra po vlezër tani, që kanë mendimet të të ligut, i shfuqizojmë në emër të Jezusit, i shkatërrojmë në emër të Krishtit Zot, i djegim në emër të Jezus Krishtit, të gjitha mendimet të të ligut, dhe pastroj me gjakun e krishtit, koka jon, mendime tona, mendime tuaja, tani, le të derë dhe i krishtit, dhe të pastroj dhe të pastroj shdo që lizë, Gjdo gjëdë në mëndjen tuaj, gjdo që lizë që nuk funksionon mirë në mëndje tuaja, gjdo frym depresioni që vjen në kokën tuaj, gjdo frym e ndoj një sëmundje që është përëndia thotë, Qfar ka tani doj njëri prej ush që në kokën tuaj? Ka një hemorajgjit cerebrale, ka një humbje kujtese. Zdoj njëri prej ush që tani ka një frim depresioni. Le të vendoh si duart e ti tani mbi kokë, le të vendoh duart e ti tani mbi kokë, të dyja duart, të dyja duart tani. Tani dhe të lutemi të gjithë së bashku. Dhe themi, Jezus, ti tani do të shkatërrosh, zdo e mora gjitë cerebrale që ndodhet në kokën tuaj, zdo frym depresioni që ndodhet në kokën tuaj, zdo frym dhe mendimi të ligut që vje në kokën tuaj, në emër të Jezus Krishtit Zot, i shfuqizojmë dhe i djegim, i djegim tani të gjitha këto mendime. Zdo mendim dhe vrasës, i djegim tani dhe i shkatorojmë në emër të Jezusit. Zdo mendim të gabuar kundër ndër fjallës e përëndis, i shfuqizojmë tani dhe i shkatorojmë në emër të Jezus Krishtit Zot. Zdo, zdo person tani, që mund të ketë edhe një tumor në kokën e ti, apo të saj. Apo të njerëzve të ti, ku do që ndodheni. Le të vendosim duart në bikok, sepse përëndia po skanon trupin ton. Përëndia po skanon trupin e gjithë se cilit. Dhe do të pastroj dhe do të shenë trupat e bive të ti, nga maja e kokës dhe i tek maja e këmve. Ju lutën vendosin duart, ku shdoj që ka tani një tumor, kushdo që ka një hemoragji cerebrale, kushdo që ka një frym, një tendencë për vetë vrasje, kushdo që ka një frym akuzuese në mëndjen e saj, apo të ti, kushdo që ka një frym stresi, kushdo që ka një qregullim mendor, tani le të vendohë si duartë, dhe përëndia po thot tani, unë do të shëroj, Unë do të bekoj, përëndia po drejton tani, vendosi duart. Jezus, duart e tua, përëndi Jezus Krisht, duart e tua tani mbi kokën e gjithë se cili që ka këto smundi që sa po përmëndëm, që ka këto loj frimra që sa po përmëndëm, ti zot do të shenjë dhe do të shlirosh, tani i përëndje gjallë, të gjithë së mundjet që ne përmendëm, i të shliron dhe i shëron e emër të Jezusit, i themi frymës së mundjes shkatërohu tani në emër të Jezusit, i themi tumorit, shkrihu si dylli tani në emër të Jezusit, I themi e cerebrale që është në kokë, shkrihu tani dhe digju me flakët e përëndis në emërt Jezusit. I themi tani frymës së stresit, digju tani në emërt Jezusit të djegim dhe të juvem poshkëm dhe tona. I themi tani frymës të ligut, frymës e vetvrasës i themi tani, shkatë dhe shporu në emër të Jezusit. Shpalim të shlirim të plot, mbi të gjitha të mëndje që janë të sëmura me që regullim me në emër të Jezusit, shporu tani, shporu dhe shkatë në emër të Krishtit zotë në emër të Jezusit. Themi tani, fry me shend, përëndi i gjallë. Eja, gjaku i krishtit letë të derë dhe tani fuqishëm dhe të pastroj shdoj që liz, shdoj që liz të kokës, të trurit, shdoj që liz, shdoj gjë përëndi e, e gjallë dhe e vërtit, që nuk është e regull, ti do të regullosht tani me dorën tënde Jezus. Fry me shend, ti do të regullosht tani, gjithë shkak, Gjithë shka ti do të regulosht tani Që nga filimi ashtu si kurse ka lindur Ashtu si kurse ti përëndi e gjallë E bërë një njeri të shëndetshëm Me një gjëndje mendore të përsosur në ty Jezus Krisht Haleluja Haleluja Jezus Ti përëndi e gjallë Je gjallë në jetët e, e të gjithëve motrave dhe vëlezërve në Krishtin që të besojnë ty Jezus. Të lutem përëndi e gjallë, eja dhe veproti fuqishëm tani, eja tin tani fuqishëm. Unë lutem për një motër e cila më vjen tani në mandja, unë nuk du t'ja për mandë emrin, por e di, e di zoti mos jenë në mandje që ka mendime vetë vrasëse, mendime të të ligutë. Un e di se cila motër është por nuk dua të përmend emrin sepse Perëndia po ma sjell në mendje. Motër, të lutem, gjunjëzou përpara Perëndisë dhe kërko, kërko Perëndinë tënd për çlirim, motër. Të lutem, gjunjëzou. O Zot, o Jezu Krisht, Ti Zot do të vish tani me çlirim të plot mbi këtë motër. Ti do të vish me çlirim të plot mbi këtë motër. Në emër të Jezu Krishtit Zot. Në emër të Jezus Krishtit Zot, ti do të vish me të shlirim, me të shlirim në bimendimet e saja, dhe shpal gjakun e Krishtit për të shlirim nga mendimet e të ligut. I themi satanit shporu satan në emër të Jezusit, shporu satan në emër të Krishtit Zot, shporu sepse ajo është bie Krishtit, ajo është shpëtuar në Krishtin, Krishtit derdi gjakun për të, ndaj shporu satan tani, shporu satan tani nga kjo motër. Kjo motër ka një familje, kjo motër ka një fëmi për të rritur, edhe pse bashorti i saj ka rrugë dhe mendime të këshia. Dhe kjo motër për shkak të gjendjes së saj në familje mendon të kryej këtë gjë, të bëj këtë veprim, por e shkatërrojmë në emër të Jezusit. E shkatërrojmë tani në emër të Krishtit Zot. Halleluja Jezus. Halleluja Perëndi i gjallë. Halleluja Jezus. Eja ti për e gjallë tani, eja zot, eja zot dhe ti do të prejkësh, tani, haleluja Jezus, haleluja, për ndje gjallë, unë lutëm, nuk e di, unë kisha pregatitur diçka tjetër sonde, por vërtet zoti, diçka tjetër do sonde, për do të krye shërime sonde, për do të bëj atë që do a i dhe jo atë që do a unë, Jyt, zot jyt, u bëf plani dhe vullneti i Zot plani dhe vullneti i Zot. U bëf plani dhe vullneti i ut Perëndia e gjallë. Un lutem tani, sepse Perëndia po flet për një skanim të trupit të gjithë secilit. Tani sonte. Ju lutem kush ka dhimbje shpatullash, të vendosi duart mbrapa qafës, mbrapa shpatullave, sepse është një sëmundje që quhet spondilit atroz, të cilën e kam dhe un, por në emër të Jezusit ne do ta thyem sonte të gjithë uh, a i që kam pyrje krahësh dhimbje të duarve të kyqeve të shpatullave tani të pjesës të, të shpatullave dhe të qafës të vendosi tani duart të gjithë për shërim sepse përëndia ynë kërkon sonte të nashëroj që të gjithve në emër të Jezus Krishtit Zot le të vendosim duart që të gjithë, le të vendosim duart Haleluja Jezus ne vendosim duart mbi kokat tona mbi qafën ton, mbi shpatula tona, mbi supe tona. Zot, un lutem ne mërë që të gjdo së pëndë të lija të rozë, të uh, gjdo ruazë e shtyllës kurizore që mund tjetë edhe e shtypër për shkak të një dëntimi apo rëzimi, që ka ndodhe për shkak të një rëzimi edhe është dëmtuar. Un lutem përëndia im për pjesën e supeve e cila ku fillon dhe kriprat mblidhen dhe bëhet si si tip bigori në në supet e e personave që ndjen dhimbje ne lutemi tani edhe themi perëndie gjallë e ja gjall, ti me shërim zot e ja ti zot dhe çliro nga supet të gjitha somundjet tona zot e ja zot me shërim mbi shpatulla tona sot. E Zot me shërim dhe çlirim nga spoliatroza perëndi, nga qafa jon, nga shpatulla tona Jezus. Të lutem Zot Shfuqi zo çdo spontelia troz. Shfuqi zo zoti im çdo dhimbje të të atyre rruazave të dëmtuara të shtyllës kurrizore, të pjesës së qafës, apo çdo harkëzim të shtyllës kurrizore nga pjesa e qafës, të gjithë shtyllës kurizore. Zot e ja ti me shërim të një zot e ngri lavdin tënde ndë e përëndi. E ja zot me dorën tënde ti do të regulosh dhe do të sistemosh. Ti o përëndi do të, të gjitha musku që janë të kontraktuara, të gjitha musku që janë të dëmtuara, të gjitha pjesët e harku të kurizit që janë të dëmtuara dhe të përkullura, të harkuara, zot. Ti do t'i drejtojsh zot në emër të t'jezusit, zot. Ti zot do të vendosë së shduart e tua tani zot dhe do të drejtosh të gjithë taj njerës o zot që kam probleme me shtyllën kurizore, me pjesën e qafës, me pjesën e dhimbjes së duarve. Zot, unë lutëm dhe shfuqizoj që do të krave dhe të duarve në emër të Jezus Krishtit zot. I shfuqizojm, i shfuqizojm në emër të Jezus Krishtit Zot. I themi frymës së sëmundjes së artritit reumatik, të artritit të kockave, i themi frymës së sëmundjes të osteoporozës. I themi këtyre këtyre sëmundjeve frymrave. I shkatërrojmë tani në emër të Jezusit. I thërmojmë, i shkatërrojmë i djegim me flakët, me flakët e Jezusit. I djegim me forcën e madhe të Perëndisë tonë të, të gjallë. I shkatërrojmë tani të gjitha këto sëmundje të kockave. Somundje të shtyllës kurizore, dhimbje të shtyllës dhe të harkut, apo të të ruazave të dëmtuara, i shfuqizojmë dhe i të shojmë në nivelin e duhur, i të shojmë të gjitha kockat në sistemin dhe në vëndin e duhur të gjithë pjesve të trupit tonë, të shpatullave tona. Ne lutemi që të qarkullimi i gjakut, ç'është në të gjithë deri ke maja e gishtave e të gjithë shpatullave dhe e pjesës së kokës mbrapa deri në qarkullimin e trurit që qarkullon gjakun në të gjithë sistemin ton e shfuqizojmë dëmtimin shkat, i shkatërrojmë në emër të Jezusit, çdo gjë që nuk funksionon mirë dhe shpallim shërim të plot. Dhe gjithçka të funksionojë dhe të rregullohet sipas sistemit imunitar që Perëndia ka krijuar në mënyrë të rregull. Tani në emër të Jezus Krishtit Zot, në emër të Jezus Krishtit Zot. Haleluja Jezus. Haleluja. Prek ti tani Perëndi i gjallë. Vendos duart e tua vendos duart e tua përëndi, mbi kokën e gjithë e cilit, mbi spoliatrozën e gjithë e cilit, mbi shpatullat dhe supet e gjithë e cilit, vendos ti Jezus Krisht, të gjithë forcën dhe fuqin tënde, laj dhe pastroj me gjakun tëndë Jezus, laj dhe pastroj me gjakun tëndë o Krisht, në emër të Jezus Krishtit Zot, në emër të Jezus Krishtit Zot, Haleluja, Haleluja Jezus, Jezus, Në lutemi tani, të gjithë personat tek pjesa e mushkrive, tek pjesa e gjoksit. Tek pjesa e gjoksit. Ata që kanë probleme me frymarrjen, ata që kanë probleme me mushkëritë, ata që kanë probleme me Covidin, që zë pjesën e mushkrive. Të vendosin duart përpara gjoksit të gjithë. Sepse përëndia kërkon të nga pastrojmë shkërit. Përëndia kërkon të pastroj dhe t'na ndriqoj dhe t'na jap një frimë marje të regullët. Tani, le të vendosim të gjithë duart të këpjesa e gjokësit. Haleluja, Jezus. Përëndi i gjallë, ne të sielim, Zotë, për para te e përëndi të sjellim të gjithë mushkërit tona sot, të gjithë pjesën e kraharorit Perëndia im. E sjellim përpara fronit të në, Zot. Perëndi i gjallë, ti do të vish me shërim tani Zot. Cudo që ka probleme me frymarrjen. Cudo që ka probleme apo ë uh, apo probleme Perëndia im që Covidi Zot, virusi ka prekur mushkërit e njerëzve përëndi që janë të sumur tani me Covid. Përëndi ti do të prej kësh me duart e tua, do të vendosësht duart e tua tani në thelsi, në thelsi tani, ju lutën vendos një duart tua ja. sepse përëndia Jezus i po vendos duart e ti, mbi kraharorin dhe mbi mushkëri tuaja. ja. Përëndia është duke futur thel, thel, duart në gjoksin tuaj, në kraharorin tuaj, në mushkëri tuaja. Tani Jezus i po vendos duart, edhe përëndi i gjallë, ti që ke vendu, vendosur duart në gjokësin e gjithë se cilit, ti që ke vendosur duart në kraharorin e gjithë se cilit, ti do të vish me shërim dhe pastrim të mushkrive, ti do të, do të shkrish dhe do të shkatorosh zdo frym virusi, ti do të shkatorosh virusin, ti do të shkatorosh zdo qeliz tumoriali që ndodhet në mushkërit e gjithë se cilit që kërkon shërim. Zot, ndoshta edhe nuk e din o përëndi që një, një qeliz kancerogjene po zhvillohet në mushkërit tuaja, në mushkërit e, e, e ndojnjërit për tyre, zot. Zot të lutem ti do vish tani dhe do të prekësh me gjakun e Krishtit, ti do pastrosh çdo qeliz, çdo qeliz të krahalorit të mushkërive të bive të tuzat. Jezus, e ja ti me pastrim, e ti me pastrim Zot. Merri në duart e tua Jezus, pastro Zot dhe hiq të gjithë pislëkun, hiq të gjithë sëmundjen Zot. Hiqet ti dhe pastrojen e në emër të Jezus Krishtit Zot. Pastro dhe rigjenero dhe bëj mushkëri të reja, Zot. Më jep mushkëri të reja, Zot. Nëse është një sëmundje që nuk mundet, Zot, edhe nuk gjenë shpëtim, Zot, dhe nuk mund të rigjenero, Zot, ti do t'japësh mushkëri të reja në emër të Jezus Krishtit, Zot. Ta një Jezus ti do t'japësh mushkëri të reja, Zot, në emër të Krishtit, Zot. Haleluja, Jezus. Haleluja, përëndje gjallë. Haleluja, Jezus. Ndo shta dhe dikush nuk e di që në mushkërit e ti apo të saj po zhvillohet një sëmundje e cila nuk ka dhënë dheri ta një shenja, por përëndia jynë ka pastruar dhe ka dhënë mushkërit e reja në emër të Jezus Krishtit Zot, ati që of lavdia dhe ati që of pushteti, ati që fuqia në gjithë shka, Krishtit Jezus që vjen, vjen me shërime dhe me bekime në trupa tanë, në fizikun tonë, në emër të Jezus Krishtit Zot, Zot, ti do të vazhdosh të pastrosh mushkërit, ti do të vazhdosh dhe të pastrosh, Zot, dhe të skanosh nëse cilën pjesë të mushkëris, nëse cilën pjesë, nëse cilën segment të mushkëris, Zot, në qovë se ka një infekcion, Një qovë se ka një mikrop Një qovë se ka një qese uj E cila po shvillot Një qovë se ka një virus Që ka piketuar një pjesë të segmentit të mushkëris Ti, Zot, do t'a shkatë rosh Do t'a shkatë rosh dhe do t'a shërosh në emër të Jezus Krishtit, Zot Halleluja, Zot, ti do t'i japësh Mushkërit e tua, Zot, ti im do t'i japësh Mushkërit e rria, përëndi, për njerëzit tanë, përëndi, për, për bitë e tu Zot, ti do t'i zëvendësosh me mushkëri të reja Zot. Në emër të Jezus Krishtit Zot, dhe ti do të rregullosh perëndi një frymëmarrje të rregull. Ti do të çlirosh. Le të marrë frymë tani, kushdo që ka pasur probleme dhe të marrë frymë thellë dhe ta nxjerrë thellë. Le të marrë thell frymë thel dhe le ta nxjerrë thellë. Le të marr i thellë sepse Perëndia do të pastroj. Le të marr i thellë frym dhe ta nxjerr i thellë tani. Le të marr i frym me gjithë me gjithë fuqinë, me gjithë fuqin që ka. Le të marr i frym fort dhe ta nxjerr me një frym shumë të fuqishme. Ta nxjerr frymën, ta nxjerr jashtë sepse Perëndia kërkon që të pastroj. Merr fort frymën dhe nxjerr jashtë. Nxjerr jashtë fort. Haleluja Jezus. Haleluja Perëndis tonë të gjallë. Haleluja Jezus Krishti. Amen për çdo për çdo pjesë të mushkërisë të Ti që Perëndia ka shëruar. Tani pjesa tjetër është pjesa e stomakut. Pjesa e stomakut dhe pjesa e mëlçis. Le të prek çdo kush tani që ka pjesën e stomakut që e ka të sëmur. M Më falni, Pamela, thoi dhe babi të vendosi pak duart ki pjesë stomaku, që i stomaku. Thoi tani, haleluja, sëpse dhe tim sho që i dhe stomaku, ka kohë, ma di një ditë të dhe sekrecione, ndoshtë e ishën dhe gjakë nuk e di, i thuaj të vendosi tani, le të jetë në gjumë, zjojë dhe i thuaj të vendosi duar tani anin një stomak. Ju them edhe ju, motra dhe vlezër. <coughs> vendos një duar të uaj ambi stomak. Vendos një duar të uaj ambi stomak të anin. Le të vendos duar tani anin një stomak. I thuaj le të vendos duar tani anin një stomak. Vendosi dhe mbaj së të mbyllur. Haleluja, Zot, le të vendosim duar tona ona ambi stomak. Pamela, vendosi dhe ti duart, duart e tua mbi stomak. Vendosi dhe ti duart e tua mbi stomak. Vendosi fort, sepse dhe Pamela shpeshherë ka dhimbje me stomakun. Le të vendosim duart mbi stomak, të gjithë. Jezus, ne vim përsëri përpara Teje Zot, sepse Ti je Zot. Ti kërkon sonte Perëndi të bësh shërime dhe të skanosh trupat tan, duke i shëruar dhe duke i shenjtëruar trupa tan. Përvesa anës frymërore, Zoti kërkon të na shëjtërosh dhe trupa tan të na i bësh të pastër dhe pa sëmundje. Shenjtërim nuk do thot vetën të thotë vetëm të shëjtërosh zemrën në Krishtin në mënyrë frymërore, por Perëndia kërkon të na shëjtërojë dhe trupat, të gjitha trupat tan të na i bëj të shenjtë, sepse trupi ynë është tempulli i Perëndisë dhe është gjëja më e shenjtë që Perëndia ka në ne. Është trupi ynë që është tempulli i Perëndis dhe Perëndia kërkon sonte të pastrojë të gjithë tempullin e tij. Kërkon të pastrojë të gjithë trupat tanë. Halleluja. Zoti Jezus, përsëri Zot ne vendosim të gjithë duart tona mbi stomak. Ti Zot tani do të fusësh duart tua. Ti Perëndi do të derdhësh fuqinë e shërimit tënd tani Zot, frymën tënde Perëndi mbi stomakun ton Zot. Ti do të derdhësht të ani përëndi. Ti do të derdhësht të ani fuqishëm, zot. Eja, eja fuqishëm bisto ma kun ton. Eja, zot, eja fry me shenë bisto ma kun ton. Eja, zot dhe pastro. Pastro. Pastro Jezus, pastro me themel Jezus, pastro me gjakun e krishti të zot. pastro zhdo pjesë të stomakut që është e dëmtuar, zhdo ulqër që është e formuar tani në form ulqre, e shkatërojmë dhe i djegim ato farat e ulqës që janë bjellë, që kanë dalë si push i shkatërojmë tani dhe i djegim e flakët e Jezusit, i djegim tani me fuqin e Krishtit zot Të gjithë ato pjesë stomaku, komplet qarë janë ato pufkat, që janë të ngritura, si me qime, si nuk e disit të ashpjegoj, përëndia më tregon regon ditë shka në stomak, që është e krijuar në formë puçrash, që të cilat kanë shpërthyer dhe kanë ca si gjëmba, si çime. I shkatërrojm, i shfarosim, i djegim në emër të Jezusit. I shkatërrojm frymën e gastritit, të sëmundjes dhe të gastritit. E shkatërrojm çdo djegje stomaku tani. Çdo djegje, çdo kuçi i djeg stomaku zdo ku që i djek stomaku. Le të vendos duart dhe thot, të tani, unë jam i shëruar në emër të Jezusit, unë jam i shëruar në emër të Krishtit Zotë. Kujdo që stomaku të shfar do lu ju që hanë dhe stomaku nuk ja të retë mirë dhe e vjelë. Le të thot tani, unë në emër të Jezus Krishtit jam i shëruar, le të proklamoj tani, le të proklamoj fuqishëm unë e emër të Jezusit jam i shëruar. E proklamojmë fuqishëm. Gjdo kush, që kushdo që hanë një ushqim dhe i djek stomaku, ka një djek të qumshtit, apo të kosit, e, mësil përëndia të një në mëndje, apo, apo të uthullës kër e pi, kër e konsumon të Le të themi tani në emër të Jezus Krishtit Zot, ne i shkatërojmë të gjitha këto lloj djegësirash. I shkatërojmë ulçër në emër të Jezusit e shkatërojmë dhe e shërojmë tani dhe e bëjmë stomakun të Pastër si bora Të pastër si bora pa as, mundje, pa as një loj së mundje As një loj gjëje nuk ka fuqi Mbi stomakun tuaj As një loj um, fare E mbjelur e të ligut Nuk ka fuqi dhe pushtet Mbi stomakun tuaj E shkatërrojmë në emër të Jezusit Dhe gjaku Jezusit tani do të mbuloj Do të mbuloj stomakun tuaj Fryma e shend do të fry tani Mbi stomakun tuaj Fryma e shend do të fry tani Dhe do të fry dhe do të largo gjoj atë lloj somundje, sepse kjo nuk është një somundje për vdekje, por është një somundje për të përkujtuar dhe për të ngritur lart lavdinë Perëndis. Perëndia më kujton vargjet e Gjonit 11 në Mosgaboj, ku Perëndia flet për vdekjen e Lazarit. Edhe Perëndia i thot motrës së ti, i thot martës, marijes, i thot që kjo nuk është një somundje për vdekje, për është një somundje për të uh, kujtuar lavdine përëndis, për të ngritur lartë lavdine përëndis. Ndaj, as një loj somundje e stomakut, nuk është një somundje e vështirë dhe nuk është një somundje që ka kryuar, që ka kryuar rëj, por përëndia me një të fryrë, fryma e shenjë, e nëzirë jashtë dhe e pastronë në emër të Jezus Krishtit Zotë. Amen. Amen. Haleluja. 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 Le të vim tani. Le të vendosim duart mbi, mbi pjesën e mëlqisë. Ju lutem më vendosin duar të këmëlqia sepse mëlqia vërtet është një organ shumë, shumë do me thënës dhe shumë uh, kryesor për të gjithë filtrimin dhe qarkullimin e gjakut në trupin tonë. Let lutemi ta një fort fuqishëm, haleluja, Jezus në ngremë për sëri duart lartë e vendosim dhe një dorë në pjesën e mëlqis, Zoti Jezus në vimë për sëri për para te Jezot, dhe në ngrejmë duart lartë, Zot, dhe kërkojmë lavdin të ndë, Zot. Zot shkatë ro përëndia im, shkatë ro zot Jezus, zdo dhja të mushkëri, të, të mëlqis. Në qovë se ka mëlqi, që janë të dhjamosura, ne shkrim mëlqin me gjakun e Jezusit, e shkrim atë, atë pjesën e, e dhja të mëlqis, e shkrim në emërt Jezusit, dhe hapim rrug, dhe hapim rrug për pastrim, për pastrim të mëlqisë në emër të Jezus Krishtit Zot. Ne e shkrim tani, e shkrim tani me forcën e fuqisë së Jezus Krishtit. I vendosim duar dhe shkrim dhjamin që ka pllakosur mëlçin. E shkrim tani dhe e hapim. E hapim, e shkrim dhe e pastrojm, e pastrojm të gjithë pjesën e mëlçis. Në emër të Jezus Krishtit Zot. Shkrihet, le të shkrihet dhe të digjet kjo pjesa e dhjamosur e mëlqis. Dhe zdo funksion i filtrimi të gjakut në pjesën e mëlqis, le të funksionoj fuqishëm, është dikush që nuk e ka pjesën e mëlqis të plot, por nuk e di, a është gjysëm diçka e tjil, ka pasur një sëmundje të, të keqe, edhe ka hequr një pjesë të, të mëlqisë e ndje fort që ky person le të lutemi që zotit të bëj të gjithë pjesën e mërqis të riformoj dhe të bëj të re në emër të Jezus Krishtit Zot lutem për këtë person që ka këtë pjesën e gjysmës mësë mërqis Ne lutemi o Zot që ti tani do të formosh pjesën tjetër në emër të Jezusit. Ti Perëndi do të formosh gjysmën tjetër Zot tani me dorën tënde. Zoti do ta formosh dhe do ta bësh të, të plotë. Pjesën e mëlçi Zot. Dhe do të thash me rënj çdo qelizë kancerogjene që ka qenë më parë në atë mëlçi. Ti do ta thash Perëndia im me rënj zotim, ti do ta shkatërrosh Perëndi dhe un lutem për që kjo mëlçi nga fillimi në fund të jetë e plot dhe e rën në emër të Jezus Krishtit Zot. Perëndia yn ka vendosur duart dhe po formon atë pjesë mëlçi dhe po e bën të rën në emër të Jezus Krishtit Zot. Amen. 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 Halleluja. Halleluja Jezus. Halleluja. Ne lutemi tani për pjesën ne u lutëm pak në fillim për zemrën, për ne do të fillojmë përsëri për, për zemrën. Do të lutemi për zemrën. Le të vendosim duart tek zemra jon. Kushdo që ka një problem koronar, kushdo që ka një problem të qarkullimit të gjakut dhe i shkakton tension, le të vendosim duart të këzemra jon le të vendosim duart edhe le të lutemi le të lutemi fuqishëm më fani nëse unë nuk po ledzoj realisht të gjitha ato që ju po shkrua një lutjet për së mundjet veçanta por më besoni përëndia po më drejtoj në këtë mënyrë dhe unë duat vazhdoj në këtë mënyrë dhe më pas të shikojmë se çfarë mund të lexojmë, por unë jam e bindur që Perëndia di gjithçka që ju keni shkruar. Perëndia di çdo gjë dhe në këtë mënyrë Perëndia po mundohet, jo po mundohet, por më, më sakt Perëndia ka vendosur edhe ai e di gjithë gjithsecili kush ka nevojë dhe ai po skanon trupin ton nga maja e kokës deri tek maja e këmbëve. Mo besoni, Perëndia ynë po e bën këtë gjë a i po s'ka trupin ton. Le të vendosim duar tani mbi zemra tona. Mbi zemra kur shdoj që ka problem me zemrën e ti, me zemrën e saj, le të vendosim duart. Haleluja. Jezus, tani përëndi e gjallë, nësilim të gjithë ta persona, zot, që kam probleme me zemrën, zot. Të gjithë personat, që kam probleme me rahje në zemrave, zot. Ata që kanë një, një rrahje të shpesh të zemrës apo rrahje të ulta të zemrës sot. Për shkak se valvulat e zemrës sot nuk funksionojnë, nuk bëjnë pompimin e duhur të futjes së gjakut të pastër dhe nxirrjen e gjakut të papastër sot. Un lutem Perëndi gjallë që ti zot do të vendosësh duart tani o Perëndi. Ti do të vendosësh duart e tua dhe do të fusësh duart e tua Perëndi në të gjitha valvullat e zemrës. Ti për i përëndi do t'i regulosh. oh, haleluja, Jezus, është dikush tjetër që dy valvullat e zemrës që janë, uh, më tregon që është dikush që njëra valvull e zemrës kryen funksionin e kundërt të, të, të funksionit të saj. Do me thënë, ajo valvull që duhet të fusi gjak të pasër, ajo fut gjak të papastër ndërkohë që e, valvula tjetër që duhet nxjeri gjakun e papastër ajo fut gjakun e pastër do të thon ka një ë, është një person që ky funksion ka problem të kësaj zemrës që funksioni i valvulave është i kundërt është i kundërt le të lutemi për këtë person zoti Jezus un lutem Perëndi e gjallë që ti këtë person tani Perëndi me dorën tënde të fuqishme zot ti do të marrsh dhe do të rregullosh dhe do të Do të ndërthurësh, përëndi, do t'i vendosësh në vëndin dhe në ritmin e duhur të funksionimit të qarkullimit të zemrës, përëndi. Ti do të marrësh këtë valvull e cila bën, bën funksionin e kundërt, përëndi, dhe do t'a vendosësh në funksionin e duhur, zot. Ti do të bësh të shkëmbimin e valvullave me duart e tua, Jezus Krisht. Ti, përëndi, e gjallë do të vishtani, zot. Me duart e tua, përëndi, unë kam besim të plot, zot un kam besim të plotë ti Jezus që ti tani po merr perendiam dhe po shkëmben valvulat e zemrës te emër të Jezus Krishtit Zot në emër të Jezus Krishtit Zot Zoti do të rregullosh ti do të bësh në funksion të plot ti do të bësh që qarkullimi i gjakut të jetë në funksion të plot ti do të bësh që qarkullimi i gjakut dhe rrahjet e zemrës së ti personi apo të këtyre personave Zot të jetë në mënyrë të rregullt në emër të Jezus Krishtit Zot ti do të rregullosh ritmin ritmin e qarkullimit të gjaku dhe të tensionit të zemrës përëndi, në emër të Jezus Krishtit Zot, këtë problem të, të tensionit e ka dhe mamaja ime Zot dhe unë e shpal të shëruar, unë i shpal të gjithë të, të njërës të shëruar, në emër të Jezus Krishtit Zot i shpal të shëruar dhe dora e përëndis është mbi zemën e të gjithë të, të personave, dhe po regulon të gjithë përëndia im të gjithë i po i regulon me dorën tënde kushtdoj që ka nevoj për një bypass të zemrës së tyre. Perëndia tani po rregullon dhe po rregullon dhe po pastron të gjitha veprimet e zemrës, të gjitha të damarëve kryesor, të gjitha të valvulave. Perëndia po i pastron, Perëndia po i shëron, Perëndia po i zhbllokon nga yndyra, nga nga ajo që i ka zën venat tuaja, po i pastron me gjakun e Krishtit. Perëndia po i rregullon dhe po i sistemon me gjakun e Jezus Krishtit, Zot. Haleluja Jezus. Haleluja. E bekuar qoftë Zot puna e duarve të tua Jezus. E bekuar qof puna e duarve të tua Jezus Krisht. Amen. Halleluja ty të qof lavdia Zot pushteti dhe fuqia në gjithçka që ti bën Jezus, në gjithçka që ti bën o Krisht. Halleluja Zot. Zotun e di Zot dhe jam e bindur Dhe jam plotësisht o Zot d'akort Me të gjithë shërimet që ti ke bërë dheri tani Zot Dhe me sistemin e zemrës të këtyre personave përëndi Në emër të Jezus Krishtit Zot Amen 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 Haleluja Atëherë Tani letëvim të këpjesa e zorve të gjithë Të pjesës së zorve të barkut Ne do të cilim për parafroni të përëndis të gjithata persona që vuajnë nga zora e trash. Të gjithata persona që vuajnë në vërtet, sepse është një sëmundje që është edhe uh, sëmundje të këshia zhvillohen në një mënyrë në një mënyrë uh, tragjike, sepse djali sulmon shumë të këbit e ti, të bit e përëndis, sepse bit e përëndis, nuk duan të ndjekin të ndjekin rrugën e e të ligut, por duan të ndjekin rrugën e Atit, rrugën e Krishtit. Ndaj Uh, si pas besimit, si pas hiri dhe mëshirës e përëndis ton të dashur, përëndia do të vi me shërim të zorës të trash. Haleluja, le të vendosim tani, le të ngrem duart dhe të vendosim duart të këzorët, të këpjesa e barku, e barkut tek pjesa sidomos ana e majtë e djallë sepse pjesa e zorrës së trash vjen në mënyrë vjen nga pjesa e stomakut dhe vjen në këtë mënyrë ansore ndërsa në mes ne kemi zorrë ja zorrët e holla le të vendosim duar tek ansoret tek të gjithë pjesët e barkut haleluja zot zoti jezus vim përpara teje perëndia për im dhe ne Celim të gjithë bijtë tu zotë im, të cilët kanë probleme me zorrën e trashë zot. Lutemi e zoti im që ti do të vish me shërim zot. Të shkatërrosh perendia im çdo uh, hemoroid, çdo pucër, zoti im çdo polip që është brenda zorrës së trashë zoti im është në thellësi të zorrës së zot, Çdo poli perëndia im, ti do ta djegësh perëndia im ashtu siç digjet, siç e djegin kur bëjnë doktorët një operacion, Zot, po ti do ta djegësh me një fuqi edhe më të madhe, Zot. Ti do t'i djegësh këto kokra, Zot. Ti do t'i djegësh këto hemoraide, Zot im, me fuqinë tënde madhështore në mënyrë që kjo sëmundje të mos përsëritet më, Zot. Sepse kjo so mundje ka rënë të thella zot dhe ne për ty zot nuk ka rënë të thella zot sepse ti do t'i shkullësh o zotim e moraidet, polipet zotim ti do t'i shkullësh nga zorra e trash zot ti do t'i shkullësh me rënë zot, tani, zot. ti do t'i shkullësh me rënë për ndjejmë do t'i djegësh me zjarin të zot dhe aty do t'ket shërim pastrim, rigjenerim, Zoti im të funksionit të zorrës së trash ashtu siç duhet Perëndia im. Dhe ti do të pastrosh me gjakun e Krishtit Zot, dhe aty nuk do të ketë më ripërtëritje apo përsëritje të po për sëmundjes së në emër të Jezus Krishtit Zot. Haleluja, gjaku i Krishtit do të filloj që Tek pjesa e stomaku që ndahet, përëndia im. Ti, përëndi, do të derdhës gjakun të në tani, përëndi, dhe do të hapësh në të gjithë pjesët e zorës së trash, përëndi, dhe aty ku dalin, o zotim. Në unusin e zorës së trash, zot, ti do të bësh që të, të derin atë pjesë fundore, përëndi, deri në unus, zoti, do t'i do bësh, do t'i pastrosh me gjakun të ndi, Jezus. Ti do t'i pastrosh me gjakun të ndë o krisht të gjitha të gjithë zorën e trashëzot. Po lip që janë në thellësi. Hemoraide po ashtu në thellësi, hemoraide deri në fund të unusit zot. Ti do t'i pastrosh me gjakun tënd. Ti do t'i shkulësh me rrënjë perëndi këto hemoraide. Ti do t'i shkulësh shkulësh me rrënjë Dhe do t'i shuash zot, do ta shuash këtë sëmundje dhe ne shkatërrojmë çdo kush që thotë, që është një sëmundje e trashëguarshme. Ne shkatërrojmë këtë fjalë në emër të Jezusit. E shkatërrojmë këtë trashëgimi në emër të Jezusit. I shkatërrojmë Perëndia im këtë frym trashëgimi e të kësaj lloj sëmundje në emër të Jezus Krishtit Zot. I shkopusim zinxhirët e sëmundjes të, së të trashëgimisë së të parëve tan Zotim, të, të familjarëve tan Zot dhe fillojmë Zot një gjenerat të re, zotim, në Krishtin Jezus, një shërim të ri, një kryes të ri, në Krishtin Jezus, në ty përëndi e gjallë. Amen. Haleluja. Haleluja. Zot ne vim përëndi dhe për zorët e e hola, zotim, të barkut, pjesët, zotim, që farë përmbanë, Pjesa e zorëve të holla, Zot. Unë lutem për ndje gjallë, që ti do të pastrosh zorët e holla, Zotim. Ti do t'i pastrosh nga mikrobet. Kushdoj që ka një infekcion të zorve. Tani, infekcion të zorve. E shkaterojmë, e shkaterojmë, i shfuqizojmë së mundjen e infekcionit të zorve. E shkaterojmë dhe e, e, e e shfuqizojmë së mundjen e dizanteris në emër të Jezus Krishtit Zotë në emër të Jezus Krishtit Zot. E shfuqizojmë së mundjen e dizanteris në emër të Jezus Krishtit. Shfuqizojmë gjdo mikrop që është në zorët e bive të përëndis, që i shkakton këton, që i shka dalje të shpeshta, që i shkakton këton, uh, kur, Zorët e tyre bëjnë një zhurmë të fuqishme, bëjnë një zhurmë, një kërcitje të zorëve, Ne shpallim frymën e shenjtë për qetësi, qetësi të zorëve të tyre. Të zorëve të cilët kërcasin dhe bëjnë zhurmë, në emër të Jezus Krishtit Zot. Në emër të Jezus Krishtit Zot në shpalim shërim dhe qetësi të zorve, në shpalim shërim nga dizanteria, në shpalim shërim nga infekcionet apo mikrobet në zorë, në shpalim shërim dhe gjaku i krishtit është duke shëruar, gjaku i krishtit është duke pastruar, zorë më zorë, gjaku i krishtit po derdhe dhe po pastron zorë të gjitha në emër të Jezus Krishtit zotë në emër të Jezus Krishtit Zotë. Le të ngrem duart lart dhe gjithë secilit le të letë thot, un jam i shëruar nga sumundit e zorrve. Un jam i shëruar nga zorra e trash në emër të Jezusit. Le ta proklamoj fuqishëm tani. Un jam i shëruar. Un jam e shëruar në emër të Jezus Krishtit Zot. Amen. Amen. Le të lutemi, le të lutemi tani për të vendosim duar tek pjesa e veshkave, tek pjesa ansore e mesit, e kurizit. Amen, le të vendosim duart të këpjesa e veshkave. Sepse përëndia do të të dhe do që vërtej të shëroj veshka tuaja. Amen, haleluja Jezus, përëndi e gjallë, Perëndi Jezus Krisht ne vim dhe sillim përpara teje pjesën e veshkave. Vendosni duart mbi veshka ju lutem. Cudo që ka probleme me veshkat. Le të vendos duart mbi veshkat e ti apo të saj në emër të Jezusit. Në emër të Jezusit Zot, ne sillim veshkat tona përpara fronit tënd Zot, ne t'i japim ty Zot. I nxjerrim perëndi dhe t'i japim përpara fronit tënd Zot. Lutem Zot, ti perëndi, do të vish ti tani o Zot. Edhe do të pastrosh të gjithë pjesën e veshkave. Cudo që ka gur në veshka, ti do t'i shkrish tani si dylli Zot. Do të shkrish gurët në veshka. Do të shkrish rërën në veshka. Do të shkrisht kristalet në veshka në emër të Jezus Krishtit Zot. Ti Jezus do të shkrish gjithë shka gjithë trup të huaj në veshka. Gjdo trup që është i huaj në veshka, ti do t'a djegësh, ti do t'a shkatorosh, ti do të shfuqizosh të lojësë mundje Ti do t'i shkrisht të gjithë këto piesë, këto grinca, këto trup të huaj, këto gurë, qofte dhe mish i huaj Zot Ti o Zot do t'a shkrisht në emër të Jezusit, do t'i shkrisht si dyli përëndi Dhe ti do të pastrosh të gjitha kanalet urinare përëndi Kudo që të ki pjesa e veshkave, të gjithë kanalet urinare, të infekcionit të veshkave, zot, të kanaleve urinare përëndi, ti do t'i pastrosh me gjakun të nëzot, ti do t'i rigenerosh me gjakun të nëzot, ti zot do të bërsh që do t'i uh, nga kjeloj së mundje, zot. Dhe kush do që ka sëmundjen e dializës, zot, im që, që uh, veshkat e tyre është një sëmundje që është dializë përëndi, lutemi përëndi, Perëndi të lutemi Perëndi. Cudo që i ka veshkat në, në trajtimin dhe në, në mjekimin Zoti im të vështirë të veshkave Zot. Ne lutemi o Zoti Jezus, që ti tani o Zot do ta zhdukësh dhe do ta shporrësh Zoti im këtë lloj emri Zot. Ti do ta shporrësh Perëndia im dhe do t'i bësh veshkat e reja Jezus. Ti o Zot nga veshka të thata, Zot dhe të tkurura, o Zot im, kështu Zot im, ku këto veshka janë bërë o Perëndia im, një grusht o Zot janë bërë, janë të kurrur dhe janë mbledhur Zot. Ti Zot tani do dhe të derdhësh frymën tënde të shenjtë dhe gjakun tënd dhe këto veshka tani do të hapen do të hapen, do të hapen, do të hapen tani në emër të Jezus Krishtit Zot. Do të hapen këto veshka dhe do të fillojnë të kryen funksionin e duhur në emër të Jezus Krishtit Zot. Në emër të Jezus Krishtit Zot. Këto veshka do të hapet si një lule që ishte e mbyllur dhe tani kjo lule është duke u hapur dhe duke u hapur dhe duke funksionuar dhe duke qarkulluar se cila vend duke bërë funksionin e saj, funksionin e duhur në veshkat e motrave apo vlezërve që po marrin sonde shërimin në emër të Jezus Krishtit Zot, në emër të Jezus Krishtit Zot. Perëndi e gjallë dhe e vërtet. Perëndi e gjallë dhe e vërtet. Ti do të pastrosh nga infeksionet zotim kanalet urinare zot. Dora jote e fuqishme zot do të pastroj. Ti do të pastrosh kristalet zotim. Ti do të pastrosh zotim çdo uh, gjë Gjdo gjë përëndia im, që vërtet përëndi gjdo kush nga ne ka nevoj, zot. Ti do t'i pastrosh kanalet urinare, zot. Ti do t pastrosh veshkat në emër t'jezusit. Ti do shërosh ti do t'rigenerosh, ti do t'i bosh veshka të reja gjithë se cilit, zot. Në emër t'jezus krishtit, zot. Amen. Amen. Tani, për të gjithë ato gra. Të gjithë ato gra që duan vërtet të bëhë nëna, le të vendosin duart e tyre, mbi pjesët ansore të vezoreve, sepse përëndia kërkon të bëj pastrim dhe kërkon të bëj rigenerim të vezoreve tuaja. Përëndia po kërkon që vezore tuaja të, të bëhen vezore të shëndechme, vezore të freskëta, në mënyrë që ju të keni mundësi që të bëni edhe ju brënda trupit tuaj të krijohet një krijes e re dhe të keni gëzimin e jetës tuaj vërtet për të bërë edhe ju nëna. Amen. Kushdo nga ju që vërtet un uh, dy motra e njoh edhe un lutem që këto motra tani le të vendosin duart le të vendosin duart mbi vezoret e tyre, mbi pjesën ansore të kofshëve, le të vendosin tani duart sepse përëndia kërkon të jap një dhurat shumë të të një dhurat shumë të madhe. Ju lutem vendosin duart. Ose keni ndo një një rituajin, ju lutem i thoni le të vendosin duart mbi vezoret e tyre. Sepse unë si të shkam të reguar, edhe për një mikën timet të ngusht, e cila ishte bërë operacion dhe kishte vetëm një vezore, edhe për shkencën nuk ishte më mundësi që vezoria që ishte hequr, nuk ishte më mundësi të kryho e vetë, edhe mbas shume shumë viteve, kura jo shkon të bëj një vizit, jo një, por bëri madje tre kontrole, edhe tre her i than, eko që bëri ti vajz ke dy vezore, dhe jo një dhe faleminderit Zotit, kjo është vetëm për lavdi të Perëndis, sepse Perëndia Perëndia bën gjën e pamundur e bën të mundur. Perëndia ynë është i plot fuqishëm. Perëndia ynë është madhështor është madhështor, motra dhe vlezër, përëndia hynë është madhështor, përëndin, përëndia, përëndia, të pa mundurën e bënd të mundur, nëse për ty deri tani ka qënë diçka e pa mundur, mos harro, mbaj e fort besimin të këpërëndia, le të bëhemi si ajo gruav që me plot besim të plot, kapi dhe zuri mantelin e Jezusi që ishe me rje dhe gjaku, mori dhe kapi mantelin, nga pas të Jezusit dhe vetëm besimi i saj atë grua e shëroi ndaj ju lutem ju lutem ju lutem Por rita rita, amen dhe për nusën tënde, që të bëjë fëmi, pa tjetër që po, do të lutemi tani, fort fuqishëm, mos me ndoni që është e pa mundur, nëse doktori ju ka thënë, që ti nuk mundesh të lindesh fëmi, shfuqizoj e tani, thuaj tani zotu e shfuqizoj këtë që më ka thënë doktori në emër të Jezusit dhe unë shpal gjakun e krishtit që krishti në mua do të bëjë një mrekulli. Leti vendosim tani duart dhe ta shpalim me besim të plotë le të shpallim me besim të plot, tani në këto moment, vendos një duartu aja, haleluja, Jezus, Zot, përëndi i gjallë, ne vendosim duart, Zot, në grem duart lartë, dhe të gjitha të motra, Zot, të cilat dëshirojnë të bëhen bëhenëna, tani o përëndi, i vendosin duart e tyre mbivizorët, e tyre Zot, Unë lutë o Jezus Krisht që ti tani të derdhësh fuqin të ndë zotë, fuqin të ndë zotim, për ti bërë të gjitha motrave zotim, për ti bërë vezore të reja zotë për t'i bërë kanalet e vezoreve të tyre për t'i bërë të shëndechme. Kushtdo që i ka të blokuara kanalet e vezoreve, në shpallim qlirim, qlirim në emër të Jezus Krishtit kanalet e vezoreve të tyre, e majta, apo e djasta, në shpalin të shlirim dhe rrug, rrug të reja dhe të shblokuara në të gjithë gypat dhe kanalet e vezoreve. I shblokoj me gjakun e Jezusit, i shblokoj me gjakun e Krishtit, i shblokoj në e mërë të Jezus Krishti, të gjitha këto gypët, të gjitha këto kanale të vezoreve, i shpalim të shëruara dhe të qliruara në emër të Jezus Krishtit Zot. Dhe ku shdo që një kraj i vezoreve, apo të dyja vezoreve, doktorët i kanë thënë që e këtë pa mundur sepse nuk funksionojnë, apo janë të thara, ne ta një derdim gjakun e Jezusit, derdim gjakun e Krishtit, mbi pjesët e atyre vezoreve që konsiderohen për mje këtë thara. Ne ta ni i bëjmë të lullë me gjakun e krishtit. Ne i shpalim të njoma, i shpalim të fresta dhe i shpalim të gatshme që këto vezore të jenë të gatshme për të bërë dhe për të kryuar një kryes të re dhe për të bërë këto nëna të lunë në barkun e tyre. Haleluja Jezus, haleluja, ne kryojmë në emër Jezusit, shpalim kryimin e vezoreve të reja, shpalim shblokimin e gypave të vezores, i shblokojmë në emër Jezusit Me gjakun e krishtit, i shblokojmë deri nga fillimi deri në fund, bëjmë një shblokim të plot, të plot në emër Jezusit Haleluja, haleluja në emër të krishtit zot, në emër të krishtit zot, që ai vënë në vezore të jeti përgatitur tani, tani është i përgatitur në emër të Jezusit që kjo vezore vërtet të krijojë dhe të bëjë atë gjën, atë funksionin e duhur për të bërë krijimin e një veze të re, e një veze për të krijuar krijesën e re. Amen në emër të Jezus Krishtit Zot, në emër të Jezusit. Le të lutemi sepse kjo ka lidhje tani me le vendosin duart edhe mbi mbi bark, mbi mitrën e këtyre grave, vendosin duart ju lutem, vendosni duart mbi mbi mitrën tuaj në fundin e barkut tuaj, në fund fare vendosni duart edhe Perëndia do të bekoj sepse është edhe diçka tjetër që ë uh, pengon krijimin e një krijese tuaje, një krijese të Perëndisë një bebe, është dikush nuk e di, por dikush ka një mas mishit të huaj në mitër. Dhe nuk e lejon që vërtet të që kjo grua të bëhet nën. Le të lutemi tani fuqishëm. Le të lutemi për mitrën e tyre. Haleluja, Jezus Krisht. Ne sjellim përpara Teje Zotit të gjitha këto gra që kanë probleme me mitrën sot. Të gjitha këto gra sot im, që kanë gjakderdhe të vazhdushme sot. Të gjitha këto gra sot që kanë gjakderdhe zot im në mënyrë të çrregullt perëndi. Un lutem o Jezus Krisht, çdo mas tumoriale perëndi. Un lutem dhe çdo mish i huaj o perëndi, që është në mitrën e këtyre grave apo vajzave perëndiaj. Un lutem në emër të Jezusit Zot, ti o zotë të i bje shta një përëndi dhe do t'a shkaterosh në emër të Jezusit. Ti do t'i shkrishë, zotë jim, këtë mas të moriale, zotë. Ti do t'a shkaterosh në emër të Jezusit. Këti, këtë uh, mas të mishit të huaj, zotë. Ti do t'a shkaterosh në emër të Jezusit, zotë. Ti përëndi a i do t'i bjesh me shpatën tënde, me shpatën tënde, zot, do t'a shkatë dhe do t'a coptosh t'a një në emër t'jezusit dhe do t'a nëzirë shijash, zot. Ti do të nëzirësh tani jashë, zot. Ti do të nëzirësh o zot me gjak derdi zot. Tani, përëndin e e mërë të Jezus Krishtit, zot, do të nëzirësh jashë, zot. Coptoje, coptoje, coptoje në e të Jezusit dhe nëzire jashë, zot. Nëzire jashë, zot, i mitrës së kësaj nëne, kësaj grua kësaj vajzën në e të Jezus Krishtit, zot. Nëzire jashë, zot. Pastruje, zot, mitrën e këtyre grave apo këtyre nënave. Pastroje Zot me themel, pastroje të gjithë në emër të Jezusit. Zot shkri, shkri çdo qeliz tumoriale që ka nisur në mitrën e këtyre grave, Zot, në emër të Jezus Krishtit, Zot. Në emër të Krishtit, Zot. Zot shkri dhe shkatërroi ti, Zot. Shkatërroi ti Jezus në emër të Krishtit, Zot. Forca e fuqisë tënde perëndi është kaq e madhe Zoti im, saqë ti o Zot ke fuqinë të shkatërrosh, të coptosh pjes, pjes, zotë, dhe ti do të nëzirë është tani, Zot, nëzirë e jash, im tani, jash, Zot, nëzirë fort fuqishëm përëndi, nëzirë e jash përëndi a im në emër të Jezusit, Zot, në emër të Krishtit, Zot, e shkatërojmë, Zot, në emër të Jezusit, e cotojmë në emër të Jezusit, dhe pastrojmë këtë mitër, këto mitra, Zot, i pastrojmë në emër të Jezusit, i lajmë e gjakun e Krishtit, i pastrojmë dhe i lajmë gjakun e Krishtit, dhe i bëjmë e të pastra, E të shkëlqyra dhe të pastra për të mbajtur një kryes të re në kryshtin Jezus. Për t'i bërë nëna të fryqme dhe të bekuara Zot në emrin e Jezus kryshtit Zot. Amen, amen, amen. amen. Haleluja, haleluja Jezus. Haleluja Zot, haleluja për ndije gjallë. Amen, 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 amen. Jezus, ti e di mënyrën si drejton Zot, ti e di perëndim mënyrën se si punon Zot. Je ti o Zot ai që shëron Zot. Je ti ai që bekon Zot. Je ti ai që derdh o Zot shërimin perëndi. Je ti ai o perëndi im që i ngrej bitë tu lart zotim, tim. Je ti o Zot tim, forca dhe fuqia jote perëndia im, ndaj ty të takon gjithçka Zot. Pushteti, fuqia, lavdia gjithçka Zot. Haleluja Zot. Zot ne jemi vetëm vegla në duart e tua perëndij. Ne jemi vetëm vegla zot në duart e tua dhe ti o zot der fuqin tënde zotim mbi duart tona zot mbi duart e gjithë secilit zotim ti der fuqin tënde zot dhe fuqia jote shëruese deporton deporton zotim deri në kock perëndi deporton në qelizën më të thellë zot deporton në indin e trupit më të thell, perëndi sepse ti je i fuqishëm ti je i fuqishëm perëndi ti je shërues ti je bekues ti je gjithçka zot amen haleluja Haleluja, Jezus, haleluja për rëndim, amen, haleluja, uh, le të lutemi tani për të gjithë ata persona që vërtet kanë probleme, në këtë rast dua të lutemi për të gjithë ata meshkuj, ata bura që kanë probleme, steriliteti uh, për të lindur fëmi, dua vërtet të uh, Ndoshta për këta burra është paksa e zorsh me kjo gjë, por që unë dua të lutemi. Sepse përveç se nënat janë ato që mund kem probleme të shumta, por që ju ju them që edhe meshkujt janë ata që mund të jenë steril edhe nuk mundet të të krijojnë këto krijesa të reja. Nuk mundet që të këto nëna këto gratë të bëhen nëna për shkak se këto uh, burra janë steril. Ne që tani do t'i shpallim këta burra, këta baballarë që duan vërtet të bëhen baballarë, ne në emër të Jezusit Zot ne do t'i shkatërrojmë dhe çaktivizojmë të gjitha të gjitha uh, këto shtigje që i ligu ka zën edhe nuk i lëshon. Në emër të Jezus Krishtit. Po po edhe burrat i kanë këto probleme. Në emër të Jezusit, Zot. Zot në ngrem duart lart, Zot, të lutemi Zot, të sillim përpara fronit tënd, Zot im, të gjithë bashkëshortë të Zot im që duan të bëhen baballar, Zot. Të gjithë këta burra perëndi që duan të, të bëhen baballar, Zot im. Madje un sill dhe diku perëndi një person që unë e njoh shumë mirë, Zot e sill përpara fronit tënd, O Perëndia im, Dhe unë lutëm o Jezus që ti të shkatë o zotim që lizat e sterilitetit zotim. Ti shkatë rosh në emër të Jezusit zot. Edhe zotë unë lutëm për ndjejmë që ti të regenerosh të gjitha që lizat e nevojshme për të bërë prinsat. Unë lutëm o zotim ti të të shlirosh në masën e duhur përëndia im të gjitha hormonet dhe qelizat e duhura o përëndia im të zhvillosh të gjitha qelizat e duhura përëndia im të këtë gjith këta prinder Zot, për të bërë babalar, zot. Unë shpalë shërim, shërim, shërim të plot, zot. Dhe shdo gjë, shdo anomali, zotim, që është në trupin e tyre, e shkatërojmë në emër të Jezusit Zot. Dhe unë shpallu Zot rigjenerim, rigjenerim Perëndia im. Unë në fakt ndjej diçka që nëse unë do ta them me mendjen time, sepse është diçka delikate realisht, është diçka që është problematike realisht tek meshkujt, por që unë po të them Zot të lutem, ti do t'i kryosh, ti do t'i bësh sotim, fryt dhe në të gjithë këto babalarë sot, ti do t'i bësh të jem fryt dhe në ti do t'i bësh o zotim, vërtet, që këta bura sot, të bëhen babalarë në imërtjesusit, është do mangësi që këta ka në sotimë, në pjesët e tyre të trupit zotim. Çfarë do lloj mangësie që mund të jetë zotim? Ti e di o Perëndi, ti e di o Jezus. Un kërkoj Zot që ti ta bësh të plot Zot. Çfarë do lloj gjëje që është e mangë Zot, un kërkoj që ti ta bësh të plot Jezus dhe ti ke fuqin ta bësh të plot Zot. Ti ke fuqin ta bësh të plot në emër të Jezus Krishtit Zot. Un lutem o Jezus Krisht që ti do të formosh në mënyrë të plot dhe pa as një loj mungese të gjitha këto pjesë o përëndje im që një print, një bashort do të bëhet print në emër të Jezus Krishtit Zot unë i lë në dorën të ndët sikur të përëndi unë e shpalë zotim dhe prindari të, të plot për të bërë baba në emër të Jezus Krishtit Zot Amen, Amen, Amen në emër të Jezus Krishtit. Amen. Zoti im, un lutem Perëndijë e gjallë. Un lutem Jezus. Un lutem o Krisht që ti vërtet lutem Jezus që ti sot tani do të vish, do të vish me shërime të tjera. Dhe shërimi tjetër është Perëndijë ti do të prej kështë do t'im pjesën e belit dhe të mesit mbrapa. Kushtë do që ka dhimbje mesit të pjesës e hernje diskale, apo uh, um, uh, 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 shiatik, që mund të qëhet nervi shiatik, mund të vendosni ju lutem duart uaja të pjesa e fundit të belit mbrapa, ku uh, shkaktojnë uh, edhe munges që ti nuk mund të hecësh dot, nuk mundesh dot për shkak të nervit që ja ti ka apo hernjes diskale, ju lutem vendosni duart tek pjesa e mesit mbrapa, ashtu sikur se i kam vendosur dhe unë tek pjesa e belit në fund, ju lutem vendosni tani. Vendosni tani, ju lutem. Ju lutem vendosni duart kushdo që ka në emër të Jezusit le të ftojmë shërimin, le të vi mbi pjesën e nervit sciatik, mbi pjesën e hernie diskales, bllokimit të këmbëve që shkaktohet në emër të Jezusit. Amen. Jezus Krisht, unë kam dhe vetë këtë problem da i duat vendos duart, Jezus Krisht, përëndje i gjallë, në silim trupa tanë, zot, si i fli i gjallë për parate e zot, dhe lutëm o përëndje i gjallë dhe i vërtet, Jezus. Unë lutëm o përëndi që ti do të vishë tani dhe do të derdhë shërimin Mbi gjithë se cilin nga ne që ka nevoj tani përëndi mbi, mbi fundin e shpinës së gjithë se cilit zot Ku shdo zot im që mje këtë mund t'i kënë thënë zot Që kanë nërë shiatik Që kanë hernje diskale Blokim të këmë dhe zot, im Deri në fundin e shpinës përëndi Në emër mërë tjezusit zot Zot të lutem dërë të shërimin të një zot, dërë shërimin të një zotim, dërë të frymën të ndetë shenë zot, dërë shen, bekimin të në përëndi, dërë fuqishën, fuqin e shërimit zotim, mbi pjesën e fundit të shpine zot, në emër të Jezus Krishtit zot. Lutem zot që ti do të vish me shërim zot, lutem zot që ti do të dërë dhe shërim zot, lutem përëndi që ti zotim, gjdo kockë, e pjesës së fundit të shpinës do tim është e shkëputur është e deformuar është e shkatëruar në qofë disku disku i fundit të shpinës që mban të gjithë peshën e trupit është i shkatëruar në emër të Jezusit këtë shkatërrim këtë thërmim që është bërë ne e bashkojmë e bashkojmë të gjithë në mënyrë të drejtë e bashkojmë të gjithë këtë disk kudo që është është bër është bër kjo lloj shtrembërimi, ky lloj ë um, shkëputje është bër në emër të Jezus Krishtit Zot. Ne shpallim diskun e të gjithë e fundit të shpinës që mban të gjithë peshën e trupit. Këtë disk e shpallim të rigjeneruar, të shëruar në emrin e Jezus Krishtit Zot. Zot unë e shpall edhe për veten time, Zot, dhe e shpall për të gjithë motra dhe vëllezërit në Krishtin Zot. Shpal një disk të rigeneruar dhe të shëruar në emër të Jezus Krishtit Zot. Daj zot shërimin bi diskun e e fundit të shpinës. Daj shërimin mbi hernin diskale Zot. Ne shkatërrojmë këtë emër Zot. E shkatërrojmë dhe shfuqizojmë Zot nga trupi ynë Zot. Edhe nervi sciatic Zot, e shkatërrojmë në emër të Jezus Krishtit Zot. E shkaterojmë të lojë smundje dhe shpalim, shërim, shërim të gjithë kockave të fundit të shpinës, të pjesës e belit të fundit të shpinës. E shpalim të shëruar në emër të Jezusit. E shpalim të shëruar dhe të rregulluar sipas perëndisë tonë të gjallë. E shpalim dhe e bëjmë të re. E bëjmë diskun e ri e bëjmë kockat e reja, e bëjmë fundin e shpinës të rejnë në emër të Jezus Krishtit Zot, e bëjmë të rezot, e shpallim të shëruar, e shpallim të rigeneruar, e shpallim të bekuar në emër të Jezus Krishtit Zot. Të zotë të lutem bashko këto pjesë të, të pjesës të, uh, uh, së fundit të shpinës që është e ndar ose si quhet ndryshe në gjuhën popullore golgane, siç e thon Zot, çdo që e ka të shkëputur dhe të shkatëruar, Zot pjesën e golganës zotim. Të lutem Zot, ti do të vish me bashkim dhe funksion të plot të kësaj pjese të golganës së, së fundit të shpinës në emër të Jezus Krishtit Zot. Ti do ta lidhësh në mënyrë të rregullt. Ti do ta bësh të, emër të, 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 në, të në emër të Krishtit Zot. Ti do ta bësh të funksionojë në mënyrë të rregullt në emër të Krishtit Zot. Ti do ta bësh Jezus që këmbë të mos bllokohen më Zot, por do ti shërosh në emër të Krishtit Zot. Ti do t'i bësh që moskitas marje të frymës, zotim, sepse kjo shkakton edhe shtypjen e nervave edhe të shtyllës kurizore dhe shkakton dhe marje fryme. Në emër të Jezus Krishtit Zot, më besoni se të gjitha këto nuk po i themun, por është fryma që po drejton. Të gjitha këto funksione, këto gjëra, po i drejton përëndia se qëfar funksioni kanë. Në emër të Jezus Krishtit Zot, të gjitha këto nerva që shtypen, të pjesës shtyllës kurizore, të fundit të shpinës, kur shtypen, këto kryojnë marje fryme edhe marje mëndsh. Lutem më ne i mërtë Jezusit, që shdoj gjë të funksionoj të ketë uh, ruazat e shtyllës kurizore të ke një funksion të caktuar, të shkoj në vëndin e, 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 tyre, të mos ketë më po zotë, ti reguloj me dorën tënde, rigeneroj me dorën tënde, reguloj me dorën tënde, restauroj i krisht me dorën tënde, në emër të Jezus Krishtit, zotë, në shpalim shërim, shërim, shërim të plotë, në emër të Jezus Krishtit, zotë. Amen, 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 haleluja, haleluja, Jezus, haleluja, perëndi i gjallë, haleluja. Unë duat vi me shërim të pjesës e këmve, që të gjitha tyre grave apo dhe burave, që janë vërtet që kanë varicë në këmë, që kanë kryuar trompoza, që kanë varicë të më dhajë në këmë, që kanë pasur plasje të damarve në këmë, në lutemi, sepse janë edhe gra, edhe bura, Edhe të rinj apo të reja, nuk e di, ne do të lutemi në emër të Jezusit dhe të vendosim duart tani të gjithë së bashku. Cudo që e ka këtë lloj sëmundje, të, të varësheve, le ti vendosim duart te këmbët tona. Ëh diçka e vogël po më bëhet edhe mua në fakt, te këmbët e mia dhe unë vendos duart e mia në emër të Jezusit. Zoti ne vim përpara te Jezus, ne vim përpara te O Krisht. Dhe lutemi o Zot për të gjithë ata njerëz o Zoti im që kanë probleme me varricet e këmbës Zot. Që kanë pasur edhe trompoza në këmbë Zot. Ne lutemi o Jezus Krisht. Lutemi o Zot, që ti tani do të vish me pastrim rinisor të damarve të këmbëve Zot. Ti tani do të vish me pastrim, me rënjë përëndia im, ashtu si qape në zotim ato damarët, që shkaktojnë si krisje përëndia, po si janë si vejna të vogla dhe të skuqura përëndia im, ti do të vish me pastrim, zot, ti do të shëshosh përëndia im, ti do t'i pastrosh, do t'i lash përëndi, do t'i rigenerosh o zotim këmbët e motrave dhe vlezërve, ti do të zhdukësh o zot fryrjet e variceve, fryrjet e damarve përëndi, ti do të shëshosh, zotim, ti zot do trompozat Zot në emër të Jezusit Zot ti do të shorosh trompozat në këmbët e tyre në emër të Krishtit Zot ti Perëndi do të sheshosh dhe do t'i bësh damarët e tyre të reja Perëndi do t'i sheshosh Zoti im këto damar do t'i ulësh Perëndi ti do të fillosh të bësh një një qarkullim gjaku Zot Me dorën të ndë përëndi, ti do të kryosh një qarkullim gjaku normal o zot dhe do të largosh gjdo pjesë në trupin e tyre. Dikush nga ju i ka damarët dhe mund t'i mbër kanë brënda damarët si pjesë gjaku të mbledhur që është topa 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 të vogla i ka të ngritura ju lutem vendosni duart me to dhe shpallni sheshim shërim mbi mbi këto damar që i janë bërë si pjesë topa topa brenda brenda venës venës së madhe ju lutem vendosni duart ku e ka kush e ka këtë gjë le të vendosim duart të këto damar që Zoti të vendos dorën e ti në përmjet ju vendos një dorën bi këto damar dhe përëndia në përmjet dorës tuaj dhe shërimin dhe vepron dhe këto damar shëshohen dhe qarkullimi i gjaku do të shkoj ashtu si shduat ju lutem se shumë e rëndësishme vendos një duart vendos një duart në këto varice në këto damar që kanë kryuar sidomos si topa topa është dikush nuk e dikush është është dikush vendos duart edhe ti që i ki damarët e fryrë, edhe ti që ki ato pjesët e si të krisura, që janë sa damarët e vejgjil që duken si formë krisje, vendosi duart tani, mbi, mbi këmbët e tua, amen, po ismete, vendosi atërë, vendosi duart të tua, vendosi tani, sepse Jezusi do të vi me shërim, të lutën vendosi duart. amen, Zotë Jezus, lutëm zotë, të lutëm për ndje gjallë, ti zotë do të vishë tani me shërim zotë, mbi gjithë se cilin zotë, kurdo që ka vënduar të ti, mbi këmbët e ti, mbi damarët e ti, ti zot, do të vish tani me fuqin e shërimit dhe do t'i bësh të damar, do t'i sheshosh tani në emër Jezusit Do t'i sheshosh, zot, këto damar që janë të fryra në emër Krishtit zot. Ti do t'i ullësh tani, zot, im këto damar dhe do t'pastrosh pastrosh ato vina, ato damar që janë të vogla apo të mëdha, ti do t'i pastrosh dhe do t'i gërryesh zotim, si që gërryen me një lopat zot, ti do t'i gërryesh me gjakun e krishti zot, ti do t'i gërryesh përëndi dhe do t'i pastrosh dhe qarkullimi i gjakut të jetë në mënyrë të regull të përëndi, nga e që regull si ti do t'i bësh të regull të azot, lutem Jezus do vish me shërim zot, lutem zot do t'vish me shërim në emërt Jezusit zot, lutem përëndi e gjallë që ti zot do t'fut do të rrjedh, do të rrjedh mbi damarët e këmve tuaja në emër të Jezus Krishtit tani do të rrjedh gjaku i Krishtit mbi bivena tuaja dhe do të zhblokoj do të zhblokoj zdo venë dhe zdo damar që ka qënë problematik që ka qënë i fryr sepse tashme nuk është ma tashme është i shëruar Perëndia po për çarkullon gjakun e Krishtit mbi gjakun e venave tuaja dhe po pastron dhe po zhbllokon me themel po është blokon me themel në emër të Jezus Krishtit Zot, në emër të Krishtit Zot. Gjaku i Krishtit është duke u derdhur mbi venat tuaja. Shërimi është duke ardhur, shërimi po vjen. Ju lutem, vendosni duart, lutem në emër të Jezus Krishtit Zot. Shpallim shërim, sheshim, shkatërrim të trompozave në emër të Jezusit. Shkatërrim të trompozave në emër të Jezusit dhe shpallim vërtet dhe shpallin vërtet në këmbët e këtyre nënave, këtyre motrave, këtyre vëllezërve, shpallim shërim në emër të Jezus Krishtit Zot. Shpallim qarkullim të lirë të gjakut në për venat e tyre. Shpallim të shlirim të, të qarkullimit të gjakut në venat tuaja, në emër të Jezus Krishtit Zot. Shblokim, shlirim, pastrim, rigenerim në emër të Jezus Krishtit Zot. Amen. Amen, amen. Halleluja. Halleluja. Në emër të Jezus Krishtit Zot. Amen. Le të lutemi tani. Le të lutemi fuqishëm për të gjithë ata persona që kanë shtrembërim të kockave. Një ndërtoresh dhe mamaja ime shtrëmbërim të kockave për shkak të artritit reumatik, për shkak të reumatizmës, për shkak të osteoporozës. Le të lutemi tani fuqishëm. Cudo që ka dhimbje nyesh, kockash që i dhëmbin. Cudo që ka dhimbje gjunjësh, të vendosë duart të mbi gjunjët. E ti, cudo që ka dhimbje të tabanit të këmbëve poshtë, le të vendosë duart Kushdoj që ka uh, nuk mundet që të eci që ka vështirësi në ecje tashmë sepse artriti apo reumatizma i ka i ka ë i ka e, futur, i ka mbërthyer që të mos ecin. Një ndër të është dhe mamaja ime, unë e kam thënë dhe të tjera. Dhe unë lutem, do të lutemi për të gjithë këta persona. Amen. Zoti Jezus, të lutem e ati përsërizot me shërimin e kockave që janë shtrëmbëruar zotim, të gjithë grave, burave, vajzave, djemve, ti zot, ti i gjallë, do të vishë tani zot, me shërim të plot zot, ti zot do të drejtosh kockat e këtyre personave, kockat e duarve zot, ti do të vishë me, do të i drejtosh zotim, ti do të i drejtosh zot, kockat e duarve përëndje, ti do të drejtosh kockat e gjujnve dhe të këmve zotim, Deri që ta pa tek tek tak te, tabani këmbëve zot. Ti do të vish dhe do të drejtosh gishtat e këmbëve zot. Ti zot do të vish dhe do të drejtosh krahët perëndia im të cilat vuajn nga artriti reumatik apo nga osteoperoza zotim. Ti perëndia im do të vish tani me shërim të kockave të trupit. Zot, un lutem që të gjithë grumbullimet e ujrave që kanë krijuar vend në kockat e motrave dhe të vlezërve. Zot ti do ta shkrish dhe do ta thash këtë ujë Zot në emër të Jezus Krishtit Zot. Ti do ta thash Perëndia im. Ti do ta thash me rrën Zoti im këtë lloj uji Zot. Kudo që kockat kanë marr ujë Zot, im, ti do t'i thash Perëndia im këtë lloj uji. Në emër të Jezus Krishtit Zot. Kudo që kockat janë të shtrëmbëruara, në duar, në nyje, në këmbë, në gjunjë, Zot, ti Perëndia im, do ti shtrish Zoti im këtë kocka dhe do ti bësh të drejtë, Zot, në emër të Jezus Krishtit, Zot. I shpallim tani të drejtë, Zot, të drejtë në emër të Jezus Krishtit, Zot. Ti do ti zgjasësh Perëndi dhe do ti drejtosh edhe ato kocka që janë të mbledhura, të deformuara, Zot, ti do ti hapësh, Zot. Ti do ti hapësh dhe do ti drejtosh në mënyrë të rregullt, Perëndinë, në emër të Jezus Krishtit, Zot lutem për ndia im, për të gjitha kockat, ato pjes kockash, që kanë kryuar vatër gëllqere, vatër të kriprave, që kanë kripra shumë, që është bërë një, është vatër ku kriprat janë të mbledhura dhe një vatër për ndia im aty ku kockat janë të thërmuara, janë të shkatoruara, kocka është thërmuar, unë lutem në emër të Jezus Krishtit Zot, që këto thërime Zot të njitën të gjitha, të dëngjiten të gjitha në kock tani dhe të bëjnë kocka të reja zot. Lutem o Zot që çdo kock që është ngrën zot nga osteoporoza, ti do ta bësh, ti do ta mbushësh perëndi kockën, do ta mbushësh me pals. Ti do ta mbushësh perëndi dhe do ta bësh të fortë, ti do ti mbushësh me lëngun e duhur që këto kocka zot këto nyje funksioni të të jetë të jetë i rregull zot ku këto kocka kur të fërkohen o perëndi të kenë këtë lloj këtë lëngun brenda dhe të jetë i rregull dhe mos krijohen në Zot fërkime dhe të krijohen uh, entje të këmbëve, të gjujve apo të kockave dhe mos ketë dhimbje perëndi. Ti do të shfuqizosh dhimbjet. Ti do të shfuqizosh sëmundjen në emër të Jezusit Zot. Dhe do t'i bësh kockat e reja dhe me lëngun e duhur që këto kocka të funksionojnë tamam siç duhet në emër të Jezusit Zot. Un lutenem o Perëndi, në fund të këmëve, të gjitha këto që po them, janë gjëra që përëndia po mi jep në mëndje dhe në fjalë. Të gjitha kriprat, kriprat janë në fundin në tabanin e këmbës. Kriprat që janë të mbledhura, në emër të Jezusit Zotë, në emër të Krishtit Zot. Këto kripra tani do të shkrihen si dylli, do të shkrihen në emër të Jezusit do të zhduke në emërt Jezusit, edhe dhimbje këto këmbë nuk do të kenë më, në fundin e tabanit të këmbës, do të shkatërrojt dhimbja, do të largohet dhimbja, do të shkatërrojt kriprat, në emërt Jezus Krishtit Zot, do të pastrohet vëndi, i këmbës dhe nuk do të ketë më dhimbje dhe shpalim shërim në emërt Jezusit shpalim shërim në emërt Krishtit Zot Dhe Shpallim rigjenerim të kockave, shpallim rigjenerim të palcës së kockave, shpallim rigjenerim të aktivitetit të plot të kockave, shpallim zjatje normale të kockave, shtrirje të rregullt të kockave në emër të Jezus Krishtit Zot, tharje me rrënjë të ujit në kocka në emër të Jezus Krishtit Zot. Shpallim shërim të plot në emër të Jezus Krishtit Zot dhe themi Amen. Amen, Amen. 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 të gjitha këtu gjëra, që unë kam thënë dheri tani, nuk janë nga unë. Perëndia foli nëpërmjet gojës time. Sepse Perëndia i dinte të gjitha pjesët në të cilat këto sëmundje janë. Le t'i japim lavdi Perëndisë tonë të gjallë. Le t'i japim lavdi ati ton që lorë. Letë japim lavdi i Jezus Krishtit, sepse vetëm në përmjeti, shërimet ndodhën, ndodhën, sepse tashmë ju jeni të shëruar në emër të Jezus Krishtit Zotë. Letë shpalni tani fuqishëm, Le të shpallni tani fuqishëm, ngrini duart lart dhe shpallni me zë të lartë, un jam i shëruar. Un jam e shëruar në emër të Jezus Krishtit Zot. Zoti dha shërimin tani në këto momente, Zoti dha shërimin në emër të Jezus Krishtit Zot. Zoti ka dhënë shërimin në emër të Jezus Krishtit Zot. Ju jeni të shëruar në emër të Jezus Krishtit Zot. Shpallni fuqishëm tani. Shpallni fuqishëm tani në emër të Jezus Krishtit Zot. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja Jezusit. Perëndia ju është një, një, një Zot i gjallë dhe i vërtetë. Perëndia ju në është një zot që vërtet ka fuqi madhështore. Ka fuqi, ka fuqi madhështore. Amen. Jezus Krishti është zot dhe vetëm në përmjet Jezus Krishtit, në përmjet vurratave të tjerë, ti, ne jemi të shëruar. Në përmjet vurratave të ti, ne jemi të shëruar dhe kemi marë shpëtimin, shërimin, qlirimin dhe gjithë shka. Dhe këtë nuk mundet të ne mëhoj askush, as kush, sepse Krishti u kryzua në krysh, dhe a i mori në krysh të gjitha së mundje tona, të gjitha së mundje që ne përmëndëm, Perëndia yn, dha shërimin në përmjet gjakut të ti, dhe mori të gjithë së mundje e ti, tuajat, i mori dhe ju i hodhët të gjitha në krysh, ju i hodhët dhe shpalët shërimin në emër të Jezus Krishtit Zot. Ky është Zot i yn i plot fuqishëm, ky është perëndia yn. Kjo është madhështia e fuqisë së përëndis tonë të gjallë, sepse krishti i e ton, dhe krishti është i gjallë dhe a i është vepruës në jetë tonë. A i është i gjallë dhe vepra. Zotit ju bekoj fuqishë motra dhe vlezër. Zotit pas të hirë dhe më shirë mbi të gjithë ne, mbi të gjithë familje tona, mbi të gjithë fëmijë tanë, mbi të gjithë gjith burat dhe gratë tona. Zoti pas të hirë dhe më shirë për shpëtim të njerëzve tanë, zoti pas të hirë dhe më shirë në zhdove primë tonin që ne bëjmë dhe kërkojmë zotit falje, falje, falje që zotit të na faljë në zhdo më katë tonin, sepse zhdo më katë është së mundje, sepse zhdo më katë në qënë vdekje, sepse zhdo më katë në ndanë nga përëndia pra ndaj të kërkojmë zotit falje dhe falje gjdo dit, që trupa tanë të jenë kryesat të reja gjdo dit, gjdo dit, gjdo dit në zotin. Kërkojmë falje zotit për mëkate tona, për mëkate tuaja. Tregojni zotit, hapi një zemër zotit, flisni me përëndin tuaj, flisni zotit tuaj që vërtet zot, unë ja ku jam, dhe unë Dua përëndi që ti të më falësh për mëkatet e mija dhe të më shërosh trupin tim nga mëkatet. Sepse, në qovë se në mëkatojmë dhe nuk rëkojmë gjdo ditë falje për të pastruar të këpërëndia, atëherë të këne do të qalojnë shumë gjëra. do të qalojnë së mundjet, do të zhvillohen së mundjet, atëherë do të zhvillohen gjëra që... Uh, Gjëra jo të mira në ne, ne do të largohemi sepse mokati të ndan nga perëndia dhe ti nuk je më ashtu siç duhesh në frym për të ecur përpara, jo sepse largohet Zoti nga ty, po ti realisht largohesh nga perëndia sepse perëndia është gjithmonë aty. Prandaj ti kërkoj me lutje dhe përgjërime perëndis ton të gjallë, që Zoti të na udhëheq dhe të na drejtoj në rrugën e tij. Të na drejtoj dhe të na shëroj zemrat, të na shëntëroj trupa tanë, ashtu, ashtu si kur se thash dhe në filim, që përëndia nuk kërkon vetëm shëntërimin e zemrës tonë, përëndia kërkon të gjithë shëntërimin e trupi tonë, sepse në qovë se trupi ynë, është i mbytur edhe nga sëmundjet, është i papastër dhe është në sëmundje, do thot që tempulli i përëndis, atëherë është i sëmur, është i papastër. Pra leti kërkojmë përëndis tonë gjdo ditë, që përëndia jonë të napastroj tempullin e ti të pastroj trupat ta nga zdo loj së mundje. Dhe ne të jemi të pastër, të kulluar si ari, të pastër si ari për para përëndisë. Perëndia na pastroi përveç se zemrës dhe frymës ton, të na pastroi dhe trupin ton, në mënyrë që të jemi të pastër dhe të denj përpara Perëndis në çdo gjë dhe në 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 çdo gjë që ne i kërkojmë Perëndis. Amen. Le të mbajmë dhe trupin ton të pasër largë mëkatit dhe të pasër fizikun ton, mundjen ton, zemrën ton, frimën ton, gjithë shka. Sepse gjithë shka që ne jemi, gjithë shka që ne kemi, nuk është e jona, por është e përëndis. Shdoj gjë që ne kemi, nuk është e jona, është e përëndis. Edhe trupi trupin ju në madje, nuk është i juni, por është i përëndis. Sepse përëndia, na ka kryuar. Ne jemi kryesat e ti, ne jemi bit e ti, nda i gjë e jona i përket ati dhe jo ne, dhe përëndia na do të pastër, përëndia na do të shenjt, si brënda dhe jashtë, përëndia na do që ne të jemi vërtet, të denjë dhe të plotësuar në ato që përëndia do. Pra përëndia na do të plotë, nuk na do gjusëm. Nuk na do përëndia vetëm të flasim bukur, Nuk na do Perëndia që vetëm po bëjmë një gest të bukur? Nuk na do Perëndia vetëm se po japim dhe po bëjmë diçka të bukur përpara Perandis? Perëndia na do të shenjtëruar në të gjitha anët. Në të gjitha gjërat. Qëndroni në shenjtërinë e Perandis. Qëndroni në shenjtërinë e Jezus Krishtit Zot. Jezus Krishti Zot. Qëndroni në shenjtërinë e Ti. Sepse Ai ishte dhe është i shenjtë. Ndaj dhe përëndia nga do dhe ne të shenjt për para ti. Shenjtëroni gjdo dit, kërkoni gjdo dit me me lutje, falenderime dhe për, përgjërime përëndis. Gjunjozoni për para përëndis dhe kërkoni të mërni të shnirim dhe pastrim gjdo dit. Gjdo minut, gjdo moment në mënyrë që të jemi të shenjtëruar për para përëndis. Po ti të jeti shenjtëruar për para Zotit sepse ne jemi populli i tij. Amen. Ti japim Zotit çdo gjë të vetes ton. Sytan, veshëtan, goja jon, hunda jon, duart tona, mendja jon, zemra jon, këmbët tona, të përbrëndshmet tona, gjithçka është e Perëndis, as gjë nuk është e jona. As gjë nuk është e jona. Gjithçka është e Perëndis. Fiksojeni mirë dhe mos e harroni gjithë shka i përket përëndis gjithë shka i përket Jezus Krishtit gjithë shka Jezusi për ty u kryshëzua dhe të dha një trup të ri të bëri një kryjes të re të dha mendime të reja të dha një zemër të re të dha një trup të ri të dha një mëndjet të re të dha gjithë shka të re. Dhe shdo së mundje është nën këmbëtona, nën këmbëtuaja. Sepse ti tashmë je një kryes e re në krishtin. Ti tashmë je një grua po një bur i ri në krishtin. Gjërat e vjetra ka shkuar dhe përëndia i ka fshirë. Gjërat e vjetra ikën. Tani ti je i ri Apo e re Amen Halleluja. Krishti mori gjithshka në kryq Krishti mori Veprat e tua të këshia Mëkatet e tua të këshia Së mundjet e tua të trupit Perëndia i mori në kryq dhe ti tashmë në përmjet veprës të ti, ti e i shpëtuar dhe i qliruar nga gjithë shka. Ndaj në shdo moment, shpal një shërim, shpal një shpëtim, në emër të Jezus Krishtit Zot, gjithmonë në emër të Jezus Krishtit Zot, hap një syt, hap një veshët, edhe ata që përshkruajnë tani, hap një veshët, se vetëm në përmjet Jezus Krishtit dhe ata që përkundështojnë. Vetëm në përmjet Jezus Krishtit zot gjeni shpotim dhe shërim në asë një vënd tjetër nuk mund të gjeni. Ndaje një mëndje. Vetëm në përmjet Jezus Krishtit zot. Ti je i shpëtuar dhe je i qliruar dhe je i shëruar. Je i shëruar. Kërkoj përëndistën gjdo dit e më shumë shërim, shërim frymëror, shërim fizik, sepse ti i përket Krishtit dhe jo vetës tënde Ti i përket Krishtit, sepse Krishtit të ka përzjedhur, Ndaj shenë të roni, shenë të roni, gjdo dit, gjdo minut. Në mënyrë që përëndia në gjdo moment, të gjej, të, të, të trupa tuaj, të jenë në përëndis, në e përëndisë, në në e ti. Mondja juaj në shdo moment të jetë në në e Jezus Krishtit, dhe jo në lavdine njerëzore, kur mos qoftë në në lavdine njerëzore, kur? Por të jetë gjithmonë në në e Jezus Krishtit, sepse aji, aji është Zoti jetës tonë, Zoti i frymës tonë, Zoti i gjithë shkajë, kërkoni në shdo moment mbretërin e përëndis. I lëm gjëra tona më njanë. I lëm gjëra tona personale më njanë. I lëm gjëra tona që vërtet ndosht të ndosht të kemi të pruar ca vetëm duke kërkuar gjëra tona, gjëra tona në vazhdimësi. Kërkoni më mirë më së pari mbretërin e përëndis dhe gjërat e tjera përëndia do t'i apishtes. Kërkoni të shenjtëroheni çdo ditë në Krishtin. Kërkoni me përullësi, gjunjëzoni, përkull një gjunjë tuaja për para përëndis, për para fronit të ti. Ull një gjunjë tuaja për para përëndis, dhe kërkoni me ngullëm prezencën e përëndis, dhe kërkoni me ngullëm shenëtërin tuaj në krishtin. Sepse vetëm krishti e jep shenëtërimin dhe askusht tjetër. Vetëm krishti ju shenëtëron dhe askusht tjetër. A jeton në të djaftatit. Edhe ati ju një ka dhenë zdo autoritet dhe fuqi i krishtit, për të bërë gjithë shka dhe ne vetëm në përmjet krishtit, sepse fjale e përëndi se thotë kështu. Në qovë keni njohër birin, keni njohër dhe atin. Në qovë ju nuk një birin, nuk një keni njohër as atin. Dhe jo të gjithë ata që thojnë zotë, zotë të ju në mbretërin e përëndis. Jo. Jo. Kërkoni, ullë një gjunjë të për para përëndis, Dhe kërkoni përëndin tuaj me gjithë zemër. Kërkoni përëndin tuaj me gjithë forcën e frymës tuaj, të zemërs tuaj, të trupi tuaj, të mundjes tuaj, të gjithë shkaje. Përëndia yn është një zot besnik që nuk nga braktis kur. Kemi një zot ka të plotë fuqishëm, ka të mirë. Amen. Zotë ju bekov, motra dhe vlezër, unë jam shumë shume sigurët, që shumë shërime sot, sonte ka ndodhur. Shumë shërime ju do t'i dëshmoni. Ju do të shkruani tek faqja e Jezus Krishtit është Zot. Ju do të shkruani ke grupi lutis i lutjes apo shpresë për të gjithë. Jam shumë e bindur që ju do të filloni dhe do të shkruani sepse shërimet kanë ndodhur, sepse Zoti donte sonte të ndodhin shërimet dhe Zoti ka dhënë pik për pik të gjitha sëmundjet tuaja të gjitha pjesët e trupi tuaj. Ku më kati dhe së ishte mbjellë dhe zoti shkateroj gjithë shka, sepse përëndia ka përëntuar, ju jeni bite shumë të lartit dhe përëndia ju bëri të shenë për para ti. Amen. Alkeo thot duaj një lutje sepse kam rahi e zemre. Po Alkeo, lutemi tani për zemrën tënde. Amen, letë ngrim duar të gjithë lartë, letë lutemi për Alkeo. Ne silim Zot Alkeon për para teje, për parafronit tënd perëndia im. Lutem Jezus Krisht, që ti tani do të vendosësh dorën tënde mbi zemrën e tij Zot. Dorën tënde mbi damarët e tij Zot. Ti do të vendosësh dorën tënde zotim tani perëndi dhe do të qetëcësh rrahjet e zemrës së tij Zot. Ti Zot do të sjellësh në qetësi të plot perëndia im, në qetësi normale rrahjet e zemrës së tij Zot në emër të Jezu Krishtit Zot. Ti do të bësh që çarkullimi i gjakut të zotim të nga një shpëlti e madhe që është nisur Zot. Ti perëndi do ti shritmin Zot dhe do ta çosh në nivelet e duhura, në rrahjen e zemrës së duhur, në furnizimin e gjakut në në nivelet e duhura, në emër të Jezus Krishtit Zot. Ti do stabilizosh rrahjet e zemrës. Ti do stabilizosh tensionin. Ti do stabilizosh perëndiaim qarkullimin e gjakut në venat dhe në damarat e ti në emër të Jezus Krishtit Zot. Shpallim shërim, shpallim qetësi, shpallim gjithçka të rregullt në emër të Jezus Krishtit Zot. Amen. Amen. Haleluja. Amen. Amen për nuk, amen vitore. Ta ndysha amen. Po, ti e bje shumë të lartit edhe themi amen. Amen, amen. Motra dhe vlezër, zoti ju bekoft fuqishëm. E, kalofshin një mbrëmje në në e zotit, në në bekimet e përëndis, edhe të regoni dëshmituaja, sepse unë jam 100% qinë përqin sigur që shumë shërime ka ndodhër sonde. Thash, shikoni pak, unë kisha pregatitur, të them të drejten, kisha pregatitur ditë shka, për të ndarë sa me ju, por që në momentin e parë që unisa, isa, përëndia më drejtoj për shërime sa në dhe shërime ka ndodhur, shërimet kanë ndodhur në ju, sepse kështu do në të përëndia, kështu do a që bitë ti të i të shëruar në shdoj gjë, ti jenë të bekuar në shdoj gjë, të jenë me fuqi të reja për të vazhduar përpara, të jenë me forca të reja në familjet e tyre, në punërat e tyre dhe në gjithçka. Zoti ju beko fort, ju dua me dashurinë e Krishtit, ju dua fort dhe paqja e Zotit qoftë në ju. Hiri dhe mëshira e Perëndis qoftë mbi ju. Dashuria e Perëndis qoftë mbi ju të gjithë. Amen. Ju dua me dashurinë e Krishtit. Ju uroj një natë të mirë dhe të paqë. Natën e mirë, motra dhe vlezër, Zoti ju bekoft fort. Natën e mirë.